Rama. Fatmir Limaj është partneri vogël i Panit, por deri më sot ka qenë një prej protagonistëve më të rëndësishëm të koalicionit dhe vetë qeverisë së kryeministrit Haradinaj. Sigurisht, përvoja e gjatë në politikë ka ndihmuar atij që të dalë në sipërfaqe, ndërkohë që rrethoi nga politikanë që kanë shumë më shumë se ai deputet në Kuvendin e Kosovës. Fatmir Limaj, veçanërisht gjatë kësaj kohe, është quajtur si një prej kundërshtarëve të vetëm të presidentit Hashim Thaçi, i cili ka ndikim në qeveri, në parlament, kudo. Mirëpo, ditëve të fundit u duk se kjo digë tashmë është thyer, kur Fatmir Limaj pranoi të jetë pjesë e ekipit të Thaçit si përfaqësues i qeverisë së Kosovës në bisedime me Serbinë. Pikërisht për këtë çështje, në presing sonte është kryeprotagonisti i kësaj jave, zoti Fatmir Limaj, zëvendës kryeministër dhe kryetar i nismës. Përballë tij janë edhe gazetarët Astrid Gashi e Berat Bozhala. Mirëmbrëma zoti Limaj, mirë se erdhët. Faleminderit. Gjatë 2 ditëve të kaluara, Astriti dhe Berati kanë folë për ju, sot ju e keni rastin për me u kthy këtu ne. Nëse kena hala s'kam keni hala, okej. Fillimisht ju shaftu me ndjek një kronik që flet pak edhe për historinë e marrëdhënieve tuaj me zotin Thaçi. Fatmir Limaj ishte njeriu kryesor pas Hashim Thaçit për vite të tëra. Pa udhëheqjen e Partisë Demokratike të Kosovës, Malisheva nuk do të ishte ashtu siç është sot. Por, shokët u ndan kur arritën më në fund ta marrin pushtetin. Thaçi e donte gjithë pushtetin për vete, kurse Limaj nuk mund ta pranonte faktin të ishte njëri ndër varësit e tij. Kështu ndodhi përplasja. Si ka fitu zgjedhjet, po se ku si ka thonë. I fitova zgjedhjet kuna si kam bërgjë. Dhe ka thonë fjalla ma pa qëllume e ti. Ishin po copa, qindra mira njerëz, po, qindra mira njerëz. Ju thonë në kryesi, apo në fakt publikisht? Jës, qatë në albat nesrit, ty pi kafe mi ka. Dhe qindra mira njerëz ishin kitë ka me zgjedhjet, u fitu zgjedhjet, kërkuj që i kam bërgjë për këtë fitore. Këtë e po që të dhanë. Në kulmin e karrierës, mbi të kishte nisur një proces i gjatë dhe dërmues i drejtësisë. Akuzohej për korrupsion. Përmendeshin miliona euro. Një vit jam në hetime për korrupsion. S'ka kur gjatje. Po të dhamë përsëri, s'ka kur gjatje. Ata e dinë s'ka kur gjatje. Limaj i kishte cilësuar akuzat si politike, përderisa gishtin e kishte drejtuar te shokët e tij, Hashim Thaçin dhe Kadri Veselin, si montues të gjithë procesit. Unë për shembull jam viktime e disa SMS-ave të montuara. Jo në personalisht, është shqiptar jem, dhe për mesaj, është SMS-at montuara dhe nga e që po ndodhë Maqedoni. Është një variant i vogël këtu, një pikë ujë, se ka ndodhë një divit, po ne nuk e dim sa është për masa kësaj. Është një diçka që ka dalë, për nështë për masa kësaj është më e madhe. Është, dhe përdesa dikush ka marrë guximin dhe lirinë me i fu duart dhe me montu në telefona, në SMS-a, për të bërë montime dhe për të inkriminuar njerëz, kjo tregon që këtu mos kemi që të bëjmë me shtet demokratik e ligjor, po thjesht tu kemi të bëjmë me veprime diktatoriale, autoritative, regjimit shtetëror, që në mënyrë apo tjetër mund të shkatërrojnë familje dhe njerëz. Dhe kjo në fund shkatërron lirinë tonë, lirinë e përgjithshme dhe s'ka lidhje me demokracinë këtë vend. Megjithkët, pas shumë vitesh armiqësie, Limaj hyri në një koalicion me ata që sipas tij i kishin montuar gjithçka. Edhe pse partneri vogël në qeveri, Limaj arriti të shquej gjatë kësaj periudhe, kryesisht përmes kundërshtimeve publike që ja bënte Hashim Thaçit, i cilësuar ndryshe si kumbara i koalicionit PAN. Unë këto si unë vjetë zoti Thaçi. Kundërshtimi vazhdoi deri javën e kaluar, kur Limaj pranoi të bëhej pjesë e ekipit të Hashim Thaçit për bisedime me Serbinë. Shumë kosh e pa këtë lëvizje të tij edhe si ndryshim të qëndrimit për ndarjen e Kosovës. Nisma ka problem në udhëheqjen e zotit Thaçi. Ka problem. Okej. Dhe ne duam një udhëheqje e cila ka besimin e shumicës së deputetëve pikë. Nëse se ka besimin e të gjithëve, edhe nëse nuk sigurohemi që atë proces që udhëhiqet nga njerëz të përgjithshëm, që përfaqësojnë konsenzus, që përfaqësojnë besim të gjitha grupeve politike, dhe që sigurojnë transparencë. Jemi të folë për shumë se temë serioze, nuk jemi të folë thjesht për një temë ditore. Dhe kjo nuk mund kaluat ashtet ashtu. Por, pse pranoi Limaj këtë post?
A ka ndryshuar ai qëndrim për Hashim Thaqin dhe Kadri Veselin dhe mbi të gjitha, a mund të konsiderohet tashmë se armiqësia mes tyre ka përfunduar dhe se shokët e luftës sërish janë në istikame të njëjta? Pas kësaj kronike të përgatitur nga gazetarja Anita Musliu, kthehem në studio. Zoti Limaj, edhe fundi kronikës thotë, a jeni tashmë sërish në istikame të njëjta me Hashim Thaqin dhe Kadri Veselin, me cilët ju ndonë në fakt 7 vite të fundit, 7 vite të fundit, një histori goxha e keqe. Pra, a u bënët bashkë, a ju bëni bashkë prap një interes tjetër, e që u arret përmes një pozite si që është ajo udhëheqës i delegacionit qeveritar për bisedime me Serbinë. Besoj që do të kemi kohë gjatë gjithë emisionit të bashkëbisedojmë dhe të nxjerrim përfundimet, besoj shihet gjithë kjo që u tha. E para, ne bashkë me Kadri Veselin dhe Ramush Haradinaj jemi në koalicion qeveris. Me PAN. Koalicion e PAN. Si koalicion PAN imi dalë në zgjedhje. Nuk i kemi po koalicion me zgjedhje, po imi dalë para zgjedhje. A ka ardhe që ka ardhe dhe një paka shumë. Bilet, te aset personalisht edhe ko gjamien. Pa ja te më përfundu, jemi shku në zgjedhje, kemi kërku votën si koalicion, natyrisht kemi ndërtu partneritet të koalicionit. Dhe shqyqani, dhe pasaj kemi kalu në detyra shtetërore. Unë jam kryetari partijës Nisma, Socialdemokrata dhe zëvendës kryeministri i Kosovës. Dhe mundohem që gjithmonë, varësisht nga temat, ku ka tema që duhet folnem me partijës, dalë sekretari partijës dhe daloj nga zëvendës kryeministri. Dhe detyrat e institucioneve shtetërore është të bashkëpunojnë në interes të shtetit sepse i obligon kushtetuta. Dhe këtë e kem bërë, ju mundu me bërë që nga fillimi, jam të bërë sot dhe kam me bërë dhe nesër. Kam me bërë gjithë sa kohë që kam detyrë shtetërore. Paka shumë tash, bashkëpunimin e detyra shtetërore. Nuk është thjesht bashkëpunim, funksionimi i kësaj qeverie nuk ka shku thjesht përmes bashkëpunimit të 3 kryetarëve zyrtarë që janë e partisë që përbëjnë koalicionit. Në mas të madhe, zoti Thaqi ka qenë faktor determinues i shumë proceseve që ka ndodhur brenda qeverisë Kosovës. Qeveria e Republikës Kosovës e ka një kryeministër, pastaj, do ta kemi të qartë. Kur dalim nga partneriteti i 2-3 kryetarëve, që shtatë kalojmë në një situatë ku e kemi qeveria e cila përcakton kushtetuta rolin dhe detyrat. Kur të kthehemi në qeveri, unë e kam një shef në qeveri. Dhe unë besoj ne kështu duhet funksionojmë. Një shefi jam në qeveri është Ramush Haradinaj që e kam pranuar me vullnetin tim dhe me votat e subjektit tim. Derisa jam në punë qeveritare, nuk jam kryetari i partisë. As nuk jam partneri, po jam thjesht, jam zëvendës kryeministër i zotit Haradinaj, qeverisë zotit Haradinaj dhe kështu funksionojmë. Natyrisht na si partner ulem edhe bisedojmë për temat e politike të funksionimit të qeverisë, pa të kalojmë një situatë ku jemi si partnerë, si kryetar partish. Po ju pyes për shkak se edhe vendimi i fundit, në fakt pyetja e fundit për shkak se do të lo Astritit dhe Beratit pyetjen edhe komentet e tyre. U lidh në fakt me një takim që patët ju, ku ishte zoti Haradinaj, zoti Veseli dhe zoti Thaqi. Pas e këtij takimi ndodhi dhe vendimi i qeverisë, i kryeministit Haradinaj, ku ju propozon juve dhe disa emra tjerë për antar të delegacionit qeveritar për bisedime me Serbinë. A ishte kjo një veprim i zotit Haradinaj për ta kënaqur zotin Thaqi, për ta bërë ata ekipin e tij më të besueshëm në bisedime me Serbinë, apo çfarë ishte? Për shkak se qeveria e kishte një përfaqësues, e kishte zotin Avni Arifi, ndërkohë që kishte po ashtu një domethënë një qendrim të zotit Haradinaj, ku thoshte se nuk kam kohë më marr me bisedime. 3 gjëra besoj ta shërojmë deri në fund. E para, qeveria nuk ka pas ekip deri në propozimin e tanishëm. Kemi pas një ekip teknik që ka vazhduar në ashtu siç e ka pas zonja Edita Tahiri. Dhe e dyta, kemi pas ka zhvillu bisedime deri me tani me Serbinë presidenti i Republikës. Dhe haptas kemi pas kundërshtime në disa deklarime ose qëndrime ose pozicione që ka marrë presidenti i vendit në pjesa e qeverisë, të çështja ndarjes.
nuk e vëllon nga kryeministri deri te lart e kryeministri ne gjithë radhës. Bile edhe nga Partia Demokratike nga vetë kryetari i kuvendit Kosovës ose me fol partnert. Ka qenë kundërshtime, Fatmir? Ka qenë kundërshtime kuptimin Kryetari i kuvendit i sulmoi ke opozitën, pse po folni për ndarje, për cilën fliste... Jo, po flas për një platformë. Unë jam të fol diçka që nuk ka dorëzuar në dorë. Është një, ka pas një dokument PSD-ja, ka pas një dokument LDK-ja, ka pas një dokument PDK-ja, ka pas një dokument qeveria, na kemi qu, e ka qu kryeministri e ka të nëse kujtohet atë dokumentin. Një kanë lloj dokumentesh. Por pak a shumë kjo është e vërteta. Kemi pas një kritik në opinion pas deklarimit të zotit Haradinaj që unë nuk mund të marr pjesë në bisedime. Arsyet i ka thënë. Dhe praktikisht në një mënyrë qeveria atëre nga detyra që ka. Qeveria e Kosovës. Shumës me kry punën. Dhe kemi pas zërat e opozitës që në kanë thonë vazhdimisht parlament kthene dialogun e qeverisë dhe në parlament. Deklarimet, qëndërimet e vazhdueshme të opozitës, edhe ne, ashtu kemi thënë, duhet dialogu të kthehet në parlament. Të lidhet dyqysh parlamenti me këtë punë. Të ketë dikush të mundësi me shku edhe me raportu parlamentin. Në këto storjet që paraqit ju, besoj aty, ne kam shpjegu ju këtu bashkë pse duhet më lidhë me parlament dhe pse presidenti kur s'më një raport e parlamentit. Se s'ka të drejtë kushtetuese kur deputeti me bë pyetje presidentit vendit. Në komarasia dën Hashim Hezan. S'ka të drejtë kushtetuese kur deputeti parlamentit Kosovës me bë pyetje presidentit vendit dhe presidentit vendit kur nuk jep raport parlamentit, po jep një informacion janë vetë të përmbledhur për punën që ka bërë. Për këtë arsye, dialogu ka qenë i shmangur në një institucion këtë të presidenti dhe institucionet tjera kanë qenë praktikisht jashtë detyrës. Dhe duke i parë krejt qëto, duke i parë situatat kogja kritika alarmante që me ato qëndrimet polarizuese një situatet të sinome jepë ndatë Kosova, jepë bëtë autonomi dhe krejt kjo që pëndodhë në një mënyrë mbisht dhe e kishëm komoditetin hajde mojnë me të rejës, e zgjohë s'pat për atyre të rejësa, se në dur kur gjo, e përpjeki më ullë me bisedu nuk ka, që t'i e pra një momenti ku duhet ose me ikdorë nga detyra jote shtetërore, detyra jote shtetërore, e ose me mërë përgjithësi, me ikdorë nga detyra shtetërore, apo ndrën e sanë, s'po ndrën. Kështu që nuk është, ne kemi pas ju një takim, kemi pas disa takime me presidenti, në javë të tërë, nuk ka konë një takim. Dhe i kemi thënë presidenti, kështu nuk shkon. Kështu nuk shkon. Kështu nuk shkon. Nëse ju përmenin ndarjet, neve nuk në keni në tavolinë. Me gjithë të përmenat. Dhe ju po përkundër kësaj, po të toni të zyrtarizojnë parlament si udhëheqës. Po ju, këto gabime keni. Po këto është gabime, kush për zyrtarizojnë presidenti si udhëheqës delegacionit? Jo, ju po zyrtarizoj si udhëheqës i delegacionit qeveritar në nëmbrellën e zotit Thaqës si udhëheqës i ekipit. Leo, në nëmbrellë për fut një ju. Pse nuk do t'jetë Thaqi? Po flasim, s'ko nevojë pse na me kom në nëmbrellën e Thaqit. Ajo është udhëheqës dy delegacione? Jo, bre vëlla, dy delegacione, pse ku ka një delegacion? Cili është një që tash? Presidenti Thaqi... A është delegacion? Presidenti Thaqi... A është delegacion presidenti Thaqi? Presidenti Thaqi po full në Kosovës. Më falë, ju tha dy delegacione. A është delegacion presidenti Thaqi? Presidenti Thaqi ka qenë ai që ka thonë të bëjmë ekipin unitetit. Unë po ta bëj pyetje. A është delegacion presidenti Thaqi sot? Delegacion nuk mund të jetë se është një individ. Nuk është. Jo, kush e ka bën thes? Edhe ku është ekipi? Kushtetuta. Ja ka dalë, kush është? Kush është kryeministri i Kosovës? Mos gote. Kryeministri ka akordim edhe i ndërmjetësit bashkimit delegac. Formati Shkëm radhës, le formatin atë, jemi të folë këtu në Kosovë, pastaj shkëm të Brukseli. Tregomni ju mua, kush është ai delegacion edhe kush është ai ekip që udhëheq zoti Thaçi sot? A tregoj? Hajde. Herën e fundit, kush ka qenë ekipa që ka udhëheq? Po atë flasim. Kush ka qenë ekipa që ka udhëheq zoti Thaçi herën e kaluar? Keni qenë ju, ka qenë Bexhet Pacolli. Ka qenë dialog me Serbinë. Dialog me Vučićin. Jo, s'ka qenë dialog me Vučićin, se kush kemi qenë takim me Vučićin. Po ju s'keni qenë, po do t'i Thaçi ka qenë. Jo, se ti ke thonë ti pram ke thonë korridorin, nuk është e vërtetë. Do të ishte njëri më i lumt tra ditë, ti ishim në Mran apo s'kemi pranuar. Po pret. Ku keni qenë? Jo, ne nga bim ka dalë Zoti Lima veç mos thuj që nuk e din që procesi i Brukselit është i parapon mes dy presidentëve. Jo, bre, gabim. Apo në Ti mush me do pretendoj me prish formatin, okay, hajde. E japi, ne kemi fjalë për hir të opinionit. Absolutisht. Nuk son të zëra më me fjalë, po me sqaru.
Absolutisht, edhe në interesim të qaru. Shkojmë radhazi pra. Shkojmë radhazi i qitëri tema. Delegacion Kosova nuk ka të bisedime sot. Ka një njeri që Qashtë. Nale Ka Serbia delegacion, ka fuqi. Mëse, merë vërë Serbia, jemi të vërë për Kosovën, se Serbia i ka punë, nështë ta me një njeri me shku. Jemi të vërë me rëthonat e venit tonë. Edhe ky joni po thotë i kena punë, veç unë më shku. Ta shkojmë aty. E dyta, i dashur, unë jam zëvend si kryeministri i Kosovës. Dhe që takim kanë qenë, ka shku në Bruxelles me marrë një lajm për liberalizim të vizave. Edhe ka shku delegacioni shtetori të vendit, nuk ka shku një kryetar partije, që atje i opozitës, ose një kryetar partije që s'ka detyrë shtetërore, edhe hajde po shkojmë rapa, që po bëjmë Bruxelles. Ka qenë një ftesë e Mogherinit, edhe komisionerit për viza kjo. Avram Bullusi. Po, kemi shku, si që dini qatë dhe nga kanë dhënë lajme për liberalizim në vizave, edhe kemi qenë krejt drejtues e shtetit. Kryeministri, zëvendës kryeministrat. Pse Fatmir më shku 6 veta me marrë një lajm për viza? Po, Fatmir e din që na e dim që keni shku edhe për kajtë e zotit Thaçi. Jo i dash. Jo, që unë të ka... A dhe me të regu që kemi bisedu në takim. Ani pyetje shkurta, se ka nevojë më shku 6 veta për viza. Për çka? Kryeministri... Po jo, po thotë që jena shku për me marrë viza. Sepse unë besoj liberalizimi vizave është ka interesim në qashtë e rëndësishme. Po, shumë e rëndësishme, është edhe tjetra. Ne kemi... Mirë po, veç pak. na dim që Avramopoulos ka marrë Prishtinën me dhënë. Ne kemi pak, kemi elektorat tonin. Politik. Elektorati jam do më më patje. Jo, s'pones, po thëmë pse një shku për viza. Jo, që ka që jem të përshkarë syjët jem të të folë. Ne takim me zënë e Mogherini, po ashtu kemi dëshmu, edhe dytë arsyja, me dëshmu, sepse këtu ka shku zëra për Prishtinës që Kosova nuk është e gatshme për dialog edhe këta, arsyja dytë, nuk dojnë ta dialog. Dikush ka thonë për Prishtinës, prit. Dhe ne kemi thonë zënës Mogherini edhe delegacionet tjerë, ju e din që kemi taku edhe delegacionet tjera. Jemi për dialog edhe pranojmë presidentin sot. Jo, kemi thonë kështu. Nga dëgjoj mirë, kush ta thet ndryshe gjama. Sa këtu jo për ka transkriptu. Kemi thonë kështu, bili asnjëri nga ata, marrëveshje ka qenë, më thonë njëjtë. O thonë Mogherinit, ne Kosova edhe opozit, unë personalisht, edhe vetëvendosja, të gjithë jemi për dialog. Kemi dallime në mënyrën e dialogut. Besoj, mas liberalizimit të vizave, tekstualisht të thonë, Kosova do të ketë kohë të mjaftueshme këtë muaj vere, që të ulmi ta ndërtojmë një ekip negociator për të filluar dialogun e marrëveshjes finale. Veç pak, Fatmir, të lutna. Që kjo ka formulimi. Fatmir. Që shtu ka qenë asnjë gjë tjetër këtu s'ka. Për çfarë marrëveshje, Fatmir? Për çfarë marrëveshje finale më ka folur? E tash ti dalëm aty. Pra, cila është urgjenca e... Që ka zë për që në marrëveshje finale. Qajna ka folur? Po ta zhvim atje. Jo se janë disa marrëveshje finale, një thotë Dalë bakte që ke grupit me Unë kam thënë që kuptoj, po dalëm të grupi, pozicioni i zotit Thaçi që janë e vet, ajo që po plasim të grupi negociatori me të fol. Po. Shqiptak se thatë që nuk ka aktualisht Kosova nuk ka delegacion. Aktualisht Kosova nuk ka grup negociator. Pik. Kjo është e vërteta. Berat, asete, po më përsilni. Po, absolutisht. Ngani. Me pas shku kryeministri. Dëgjani, me pas shku kryeministri. Kemi pas momentet 2011-2015, ku a shku presidenti dhe kryeministri. I joni kryeministri, presidenti tyre. Jo, edhe presidenti joni dhe kryeministri bashkë. Isa Mustafa Hashimi ka shku. Ka qenë Thaçi kryeministri, ka shku veç kryeministri. Po, du me thë, ka Kur pas ras. vendos ky president, Ka pas ras. Unë po du me lidhme se me pas shku Ramushi. Ramushi me kryeministri, kena mujtë me fuqe ka Kosova delegacion. Se përfaqëson qeverinë dhe parlamentin kryeministri, sipas kompetenca kushtetuese, dhe presidenti e përfaqëson institucionin e tij, presidenti që jep kushtetuta. Ne nuk kemi. Kryeministri i vendit tonë, nëse diçka ka vot qartë, qysh ditën e parë ka thonë, unë s'jam për të punë. po nëse ka bërë diçka qartë gabimisht e ka bërë çdo. Qëre, për ju gabimisht, ai njeri ka tregu pozicionin e vet në Mu dërheq. Më thonë që unë s'po kam ku. Etash, vendi është pa delegacion. Qa po dëna me bon? Qa ka ndodhë që tu? Aja që ka unë po them, edhe veprimi që në bon është, Kosova ka nevoj për një ekip uniteti negociator, pik. Nga koalicioni qeverisës, ose nga qeveria, është një listë e emra që përfaqësojmë dikon. Po pikërisht këto problemi, zoti. Dhe opozita, dhe duhet të jetë opozita që përfaqësohet sikur na dhe me ndërtu një grup shtetëror. Pikërisht këto problemi. Që ka është vlla? E qartë.
Pikërisht Çka ka të keqe këtu? Jo, vetëm na tregon për krimin, pozicioni, për çfarë mënyrën e pozicioni krimit ka, grupit zoti Thaçi, e fundit Astrid. Jo se Çfarë pozicioni kjo ka? kom na përcjell gjatë këtë debate që kjo pozicioni i zotit Thaçi. Çka është zoti Thaçi në këtë format? Pra, Ade po flasim çush e ka po Brukseli kur kanë shku të gjithë tanë me zotin Thaçi. Ade pelëm që zoti Lima e pas kanë thonë ashtu. Çush e ka po Brukseli, edhe për çka qysh e ka po Brukseli kur ju keni shku të gjithë bashkë është që zoti Thaçi paktën e ka për kraje. Zoti Thaçi, jo. Brukseli e ka po dhe ka me ta po gjithmonë. Jo, gamubre Brukseli ka po dhe ka me ta po gjithmonë. Jo, po them, presidenti i vendit o njeri parë i Kosovës sipas kushtetutës. Deri këtu s'ka delegacion shtetëror. Gani mirë çapo ju them. Deri sa nuk ka delegacion shtetëror këtu. Mirë, Fatmir. E dyta, te grupi negociator, e dëgjum deklaratën. Që tha du të me marru një konsenzus edhe me marru grupi negociator. Tash, vërejtja reale është, nuk është pse zoti Lima e pëmer me udhëheq grupi negociator. Por pse ky i ka shku mbrapsht, marrë sti posti, ende pa i kry bisedat me opozitën. Pra unë mendoj që ju ka fut lajthitje zoti Thaçi në krimin ngutit të grupit negociator, edhe keni marrë në grupin negociator në momentin kur në formën që është ai nuk themelohet. A ki taku zotin Isa Mustafa? A keni taku zotin Isa Mustafa? Jo, po. A keni diskutu? Po. Kur? A keni marrë përqimin e tij? Si ju folet? Prit. Okej, veç ta përfundoj. Pra ju thatë në atë intervistën aty në Rubikon ishte po m'duket, që Kosova do të më shku me një konsensus politik. Te ju. Atena, po të në komitet më herët. Po. Ke thonë gjithandej. Po, ke thonë gjithandej. Jo, thonë sonte. Po, veç pak, e thunë edhe sonte, nëse votohej për ty, në qëtë përbamje në nesër të azom ku vendit voton, a do të pranojë me të votu pa opozitën veç ty delegacionin e qeverisë? A do të, pra nëse votohej për si delegacionin e qeverisës, ti Dordan Gashi, a kishe pranu mu votu ti që aty, si udhëhesi delegacionit, nëse që opozita nuk merr pjesë në votim? Po. Ku ka konsensus? Prit. Ka dalë konsensusi. Ne, konsensusi berat dërtohet me vullnet mirë. Ne mas pari të nxjerrëm vendin tonë qëtu, Kosova. Apo pajtojme që kemi keq punë me këtë situatën në Kosovë. Unë në fakt nuk po pajtona veç me një sen. Pse na kanë nxituar në dialog, çka kena bërë? Në rregull, dëgjoni, aktualisht Kosova s'ka zonë. Ka rrezull. Gabre, ta përfundojnë. Aktualisht, po na flitet atje, shqeni që aty ndodhë Kosovë. Po shkon presidenti, gjysa del kondër. Në bje deklarata, gjysa terrorizohemi këtu. Me drejt. A të ndodhë që të po dhe? Terrorizohemi me drejt. Po, a të ndodhë që kjo? Ne qka po bojmë? Ne po mjaftohemi me marë studio të ju, ose atje me thonë, nuk ban aj nuk ban. Në regull. Nuk ban me në dhejsh, pajtojna. E qka po bojmë na? Me parandalë. Jo më rëzot një... Nuk mujna me përmu... Qërë parandalohet? Ose me gjukatë kushtetuse. Për çka? Pse me gjykatë kushtetuse? Që pse? Jo, po pse me gjykatë kushtetuse? Pse me parandalu me gjykatë kushtetuse? Kur ju sonte, përse që ka pozit me 58 vota që i patë, sonte që aty, 57, pa pas nevoj marrë kërkushish, na muna me ndërtu delegacionin shtetëror për bisedime. Dhe qatë moment, kënë dëmoha delegacionin shtetëror, ka adres, obera. Çfarë kuptimi ka delegacioni përderisa presidenti që 2 muaj ditë e trëmbëton Pa ka ndarjen kuptim e delegacioni Kosovës? pa 2/3. Jo. Me kriua? A ka kuptim? Jo, përëm po të më bashkë. Po në muna me po bashkë. Po si një ka bojë, Fatmir? Ti po thunë që unë isha votu në kuvend? Atërë nga mirë. Ti më këshe bindë mu, Fatmir, ati kur më këshe bindë mu. Atërë shka e të thonë. Nëse ti me zotin Mustafa, ju këshmi po në fotografi, edhe kështë thonë e arretëm na, si pjesë e qeveris, ti Ramushi edhe Isa Mustafa, edhe kena konsensusin edhe Shpend Ahmeti ose edhe vetë vendosje, edhe keni platformen, e keni konsensusin, e keni qunë kuvend. Absolutisht se cili njeri ishë relaksu, kështë tonë klasa politike Kosovës e arriti. Me konë kjesë shumë bisedu. Mirë, po mu bo pjesë. E arsoj që po thotë zoti Thaçi, i thoshte Abdullah Hotit me talje, hajde ti u heqe delegacionin, se ti je njihesh për kësi gjanash, edhe dikush po pret mu të ofru opozita, kur ti vazhdimisht talësh me opozitën, edhe nuk i kur farë në kuptimin dhe. Ne muna me shuën që të frim, për nuk i shërbim venit. Pretë dhe herë. Që po të kanë zepse? Qaj që ka ndodhë qeverinë e Kosovës, berat atë ditë, nuk ka nevoj me marrë asmiratimin e parlamentit. Jo, dini këtë mos e ka ndodhë, se është me leqë. Kryeministi e vendit, one kryeministi e vendit, ma ka ma besimin. Edhe si kryeministi e vendit, jam minës, si kryeministi ma ka ma besimin, jam minës.
Hiç ka pas nevojë për parlament, çaj delegacion e ka votu qeveria, e ka propozuar kryeministri i Kosovës mëshirën e qeverisë që kanë qenë delegacion përpara. Jo, unë kam kërku. Jo, unë nuk du me pas delegacion pse me aty në qeveria. Po ne duhet ta bëjmë hapin drejt parlamentit sepse na bloku 100 rreza po i bëjmë, jemi të kalkulu partjakisht. Berat Buzhala jemi të kalkulu partjakisht. Sakt. Pret qysh. Sakt. Pret. Dikush del një sondazh thot po më shkon mirë qështu. Po hec. Tjetri thot, a diçka edhe pak më duhet ku. Partjakisht. Tjetri thot, këtë mirë, po diqysh me mujt mes me kon filoni. Këtë janë këtu, po s'është interesi i vendit në epiqendër. Që do thot? Po vënohemi. Jo për dialog, po vënohemi për qytetësan. Mesazhet janë diçka keq. Na muna me nejtë, po atje të shkuni presidenti i vendit tonë. Qa do na muna me folë këtu? Po atje të hap tema. Atje të diskutu. A Kosova të diskutu. Qëse Kosove, pe 2011-ës. Ne jemi, sërje kemi dhënë zjarë kësaj pune. Nuk ka zjarë këtu. Ka njës 2011, pak zona kanë pas kundër dialogut. Pak, e heq. Kiameti ka njës 2011 ku a qilë pak aty salet. Të ka vazhdu me marrëveshjen 2013 me 2/3 parlamentin e Kosovës. Pak zëra ka pas. Të ka po 2015 të ka provën asociacionin. Na kanë sha. Ka ardhë sëtë më bisedu ndarja Kosovës e sa autonomia Republika Srpska. Po, vërtet. Vim të që kjo temë. Jo, ka dhe shumë e rëndësi kjo. 2011, 2011. Po. Ha zhurma. 2013, ha pak zhurma. Këtë që do që përmen, Fatmir. Do shta me tash ka mund me ndodhë 2019 jem të full tash. Po, i njëjti protagonist të matutje. Jo, ka dasin, po du me thonë që ka mund me ndodhë 2019 nëse rrim nga qështu. Nëse na rrim të marrë me njëri tjetrin, është kë, e pse kë e ku shumë ikon e përfuni, na vim 2019 të abjentat. A di shka i dashë? Republikë Srpska ki në Kosovë. Republikë Srpska. Po që shëpuni, ku shëpuni, s'lodhë, vene ju dëmtohet. Qërë, në vërës që thjesht, që po... Jo, e të ka ardhë. Apo do një me thonë... Berat, apo të thena, Berat, neve na mungon, që e kemi një problem me morin, harojmë. Le dhe këtë thonë qatë. Ju dy, edhe që kë burë, i keni për cilë lajmet zhvillim, këto zhvillim për të se pa flasë, du di që kur të kujtoj, keni me kujtoj. A i kujtoj që e në talë me 6 pikat e bankin munit? Po. Talë. Po, di. A i në talë? Ka pas protesta. Jo, të një në talë. Lene përse s'ko gjo pjesë e punë. A i në talë? Kajt pikat e bankin munit i kinë 2011. E të ka së vazhdu në 2013. Djemë nuk jena e gare këto. Atje, është të full presidenti vendit tonë. Sakt është. Na muna me nejtë këto e me thonë, e pranojmë, se pranojmë. Sakt është, pa a shike rruga. Ka jo. Ja që rrugën të shpët kalëzaj. Le dhe ke ka deklaru. Le dhe ke ka deklaru. Vita thëmë një citat le dhe ke. Ata kanë deklaru. Ndese Haradinaj, sa për atë punë edhe Limaj, i prind delegacionit qeveritar, ata do ta mbështesin delegacionin. Mirë po. Nuk mund të mbështet delegacioni me një vendim qeverisë pa u konsultuar me ta. Po shbesen, jo vrejë se kemi po shbesen. Ata merr menja që mundet me drejtu një delegacion që votohet në Parlamentin e Kosovës e mund me ndodhë që atje pa u vetë departament që komë një pramë të thonë hajgare se vetë kënë. Për ne me menoni që e votojnë Parlamentin delegacion edhe dikush atje mund me vendosë pa pëlqimi që ati delegacionit me negociua. S'po të kuptoj, edhe njëherë. Edhe herë. Një delegacion që o votu në parlament. Vërtet ju me ndoni që presidenti mund me që atje me negociu pa pëlqimin që ti delegacioni ja? Besoj që po. Vërtet me ndoni ja? Besoj që po. Besoj që po. Jo, të ki problem. Besoj që po, se të thot që peciton kushtetutën. Jo, s'ka kushtetutën. I cili është akti më i lartë i votun për 2/3 e delegacioni është me shumicë thjeshtë. Për çka? Peciton kushtetutën. Realisht do të thonë për kompetencat e tij, për politikë jashtme. Jo, ma gabim e ki. Ai ka gabim. Jo, ma ka gabim. Ai ka kompetenca. Ka kompetenca me përfasu në mënyrë simbolike politike. Në të qërëm që ta, veç pak më falë, Leo. Ai ka gabim. A qërëm, se për bëjmë beset lirë. Beset lirë ma shumë se po levizin temat. Negociatat i dashë. Presidenti sakti ka kompetencë që ka të kushtetuta. Përfaqëson në mënyrë simbolike vendit. Absolutisht. Për ta du me ta ilustru që nuk është shaja. Çdo marrëveshje Berat. Kushtetuta këtij vendi si Republikë Parlamentare ka dhënë kështu. Çdo marrëveshje, të varësisht nga pesha marrëveshjes, negociohet nga qeveria. Që bëjmë në qeveri? Vetë ministrit. Ministria kërkon lejen me fillu negocimin. Kërkon lejen nga presidenti. Këtë negociatat e zhvillon ministria, në fond, shkojnë në parlament më votë.
Dhe me thonë, presidenti ju nuk ka kompetencë negociuse. Kur më se, s'ka. E çka ka bënë në Bruksel? Po që tojmë për këdal, ajo është të reprezentu Kosovën, I cili... Këta ku të shkën ti atje. Alo, marrëveshje s'ka. Shkën ti, falë, unë s'di për kur që shkën të ndosë, s'tu më lodhën, s'du me ditë, o burë, o zëtë një, unë jam të folë, jo, unë nuk, ta është dalëm të atje, Gëm, presidenti ju në profesion, shkën atje, natyrisht të rejës, më më folë 100.000 sene, për mu, po në folë me kushtetut, ose folë me amet njerit, qaj president, qaj institucioni ju, qaj ka kompetenca të, asë një gjama tepër. Me folë, me Zotë Lima, veç të mshilëm që të pikën, qysh mendut ju, do më thonë, vështrimi është i thjeshtë, dialogu në Bruxelles u paramendu edhe unë dërtu pikërisht për nevojat të Zotit Thaçi, për nevojat që me qenë prezident Zotit Thaçi, që 4 vjetë, që 2-3 vjetë është. Do më thonë dialog mes presidentëve, ka dalë. I autorizum për kryeministë të Se Kosovës. kryeministi ka qenë. Po. Kryeministi ka qenë, desa ka qenë, kryeministi ka qenë. Tash, do më thonë ju e keni pas vetë dijen që dialogu në Bruxelles është ndërtu në qëto 2 shina kryesore. Do më thonë në një farformë përfaqësuesi i Kosovës është i marru me konë presidenti. Edhe okej, ju keni thonë përdojna me marru një trup. Qysh ju, në bas shkafit, në shkajnë në mbështet ju, që me pas besim që ju nuk keni me qenë vetëm grupi këshillën si presidentin, me qenë se procesi ati u marru ndryshe, por keni me qenë vendimars. Pika e parë, edhe e dyta, në qoftë se keni deklaru gjatë të në kohës që duhen 2-3 aty personalisht. Apo? Konsenzus sa ma gjërë. Qysh keni me marru këtë konsenzus, duke dal nga një marrëveshje që e keni nënshkru një zyre, e cila nuk e prodhon konsenzusin, pra e një marrë vesh me Zotin Thaçi edhe me zveti. Po s'keni bisedu me opozitën. Nëse ke bisedu, tregona. Pretash. Ja, që të kanë thonë? Jo, pret për flasën parën. Qysh thonë... Se ta mendimet i këna jepë, bashkë po bëjmë pyetje. Po pra, po dhe se... Se mendimet janë qatur që i këna E jepë. qartë. Ta një vim të pika pse s'kem sënë. Mirë. Edhe pse Mirë, o kry, ju thotë, si me në një grupë që atje, si këshildans, si më në me funksionu kur e kia ta. A tha kështu. Gjithë s'keni shku qa grupë. A tha kështu, ja tha kështu. A tha si grupë. Po thonë, për shumë lirisë s'keni shku këtë shajnë kompetencë. Nga mirë, unë po thamë që ka kryeministër në vend, në botë, që ka emrin kryeministër, e në hishë lunë rolin e kryeministit. Po si kam fajnë në tipë si se lunë rolin, se të me zbatu rollet e tyre të veta. Kush? Një kryeministër, abstrakt jam të folë. Ka njeri që është kryeministër, por nuk i shfrytëzon kompetencat e veta. Jo, si mas me ka kryeministër. Ministri bëhet ma kryeministër se ministrja. Ka president që ka në letër e hemni si dijet, se që ka shfrytëzu kompetencat e veta. Unë për të mi dashër, një delegacion që e merë miratimin e parlamentit, a e ka gjitha kompetencat e plota, a dë mi shfrytëzu, edhe qëfar një acion e te, o t'jem tjetër. Po me pas nuk jem të folë një emrem nga një zyre, po jem të folë nga parlamenti institucioni më lartë i vendit. Nëse qaj delegacion e merë votën e parlamentit Kosovës, bash as një gjanë nuk mund me pështu, as nuk mund me negociu, pa qatë Po bjen kundërshtim me premtimet tuja. Se, ta shprit pa shkëm të tje. Për konsensus. Nëse ju tre, e li morë vesh, e Macmillan emnin listë. Po, po kam dëshirë me ju... Edhe ju e keni votu Unë po kam dëshirë më sharu me sesin nga vese. Okej. Stram foli për qëtë pjesë. Nuk ka këshillë dëns. Një delegacion që të votohet parlament është agoni maj lartë. Nuk ka parlamenti qysh me të vesh. Është maj lartë nëse shumë edhe platformën për qka. Po, tash po dhanëm atë. Tash, me të vesh me autoritet, s'ka qysh vesh ma tepër. Me shkru atë. Tash, jo s'din që të sem për dhe që me të thonë votën parlamenti, edhe të s'din me shvizu autoritetin, që ato që të takon parlamenti, atë që qanë gjuje s'ka kur gjo. Po. Je për shka dush. Me shku të e dyta, të konsenzusi. Nëse se ishte kërë. A ka pas përpjekje para se me botë që po ka pas përpjekje nga mu. Ka pas përpjekje dhe para se më bo. Dhe fundit po të flasë. Ka pas përpjekje dhe para se më bo. Po veprimi e ka kështu. Qeveria du të me bo punën e vetë. Në fund. Menimi jonë. Ta është të muna me diskutu, është i drejta, së e drejta, ta në tim tjetër. Menimi jonë, të qëni. Na du të me bo hapin tonë. Zhvillimet ka quditshme në vend. Na du të me bo hapin tonë. Me shku në parlament. Me qu një platformën si për atë Berati. Mja hek njerëzve këtë farë citate. Për çka kena me diskutu? Po, për çka kena me diskutu. Na mos me nërë kur dialogën me opozitën pa orë dhe opozita. Më po bashkë. Jo me po bashkë me opozitën. Me shku edhe ka daldale këtë punë me shtensionu. Me kriju një mirë besim mes nesh. Me thonë ka dalë njerë që kemë nevoj më qaru. Se që kjo e kep nuk vendosë më në Kosovë kur pa që ti kep. Që kjo e kep. Kjo ka du të më arë me tha parlamentit Kosovës. O parlament.
Këtu e faza, që këtu ndodhë. Këtu e kemi gjendjen. Këtu e kemi situatën. Zoti Limaj. Këtu janë shtë zhvillimet. Dhe më thonë, me këty ka dalë dole në shtratë e normalitet gjendjen vend, se të u vendi, që shtu jem të u tonë. Po veç, strategjia Fatmir, ju takut premten me presidentin 2 herë, Jo për më herët. premten, edhe të hanën 1 herë, Po. edhe unë zitut mu taku para rezolutës opozitës. Jo bre se shtatë që. Pse? Jo që 7. Shtatori. 7 shtator, ne mendum që nuk është mirë me zhvillu 7 shtator. Ka pas qëndrime. Apo zhvillohet? Unë besoj që jo. Për shkak të ngjarjes. Unë besoj që jo, në fund presidenti voto është qështetina. Specianikut apo Na nuk shkojmë, unë nuk shkoj për shembull. Na nuk shkojmë, presidenti a shkon vizitë atje ka punë të veta, besoj ai do të më deklaru. Po unë besoj që jo. Ajo që dashën Berat është. Ta nolëm që thonë se që të vish po të realizojmë me shtatin. Hajde ta bëjmë një hap. Uli me opozitës, dashamirësinë, shiqën e qeverinë, që ta njerëz janë kanë me kanë nesër. Na nuk po përzgjedhëm kush do të me kanë nga opozita. Partia Demokratike ka një përfaqësues në qeveri, me zotin Hoxha. Alianca për Admërinë e Kosovës e ka shefin e kabinetin, njëri më të afërt e zotit Haradinaj. Unë që ato si kryeminist, si zëvendës kryeminist sekretari i partisë, po zoti Pacolli si ministër i jashtëm, atë që na po bëjmë hapin tonë. E ju apo bëmi. Hajde. Këta ti kompjutereza. Këta ti tu votu një herë, ma ne t'ju thon apo Jo vetëm. për votet, unë jam të votu pjesën tëmë. Jo, do të më votu si tërsikun. Jo pra kemi thonë, ngam. Veç pak. Ngam. Zoti Limaj. Mirë, sot kërë shikojmë. E tash, sot kërë shikojmë nga konteksti sot. Okej. Edhe kjeta, nuk mundemi me ne. Limaj. Apo doni më thonë që ju e keni marrë këtë hap, jo për ta ndihmu zotin Thaqin këtë përpjekje, po për ta amortizu veprimet e tij, si që cilësu edhe për zyrtarëve të juaj ndëm të Kosovës. Unë e kam marrë këtë hap për interes vendit tëm, jo me ndihmu individ, me ndihmu vendin tëm. E qysh Dhe mundi- kushdo që punën, që ato me mbrojt interesin e vendit, besoj që jem të ndihmu njëri tjetrit e vendit. Jo e kështu funksionon shteti. A mundeni funksionon ju shteti. sot me bë diçka të pas parasysh 2 muaj që kanë kalu, Po. e që zoti Thaqi Po. e ka fut vendin në fakt me deklaratat e tij në status Atë quo. cila është për ata po them S'ka atë po mo futemi. asnjëherë të reja. Po për ata po them. Askush mo të gjithë pra flasin sot se gjendja është status quo dhe ende po bisedohet në Serbi. Po. Qysh muni ju tash sot me hyrë në ekip të zotit Thaqi, edhe me pretenduar se pretenduar zotit ta Thaqi ndryshoni. Leonard. Cila është ekipi i zotit Thaqi që jem të shkuar në ekip ti? Ai do të jetë Po sipas cila është ekipi? Jo, fal. Jetë ty thon. Ai do të jetë udhëheqës, nëse ju votojnë në parlament, ju do të jeni pjesë e delegacionit Jo, të cilin gabim. Ju jeni të thon po futin në ekip zotit Thaqi, ku është ekipi i zotit Thaqi? Qëre me kushtetutën e vendit? Kosova ka presidentin. Nga mu. Apo thuni se zotit Thaqi nuk do të shkojmë në Nga. Kosova ka presidentin, e ka qeverinë dhe ka parlamentin. Vetëm një mënyrë. 100 zgjedhje mund më mojë që të vendin tonë, deri të kryet mandati, e keni Hashim Thaqin president. E kanë Me votu. s'ka dhe 100 vjet ajo. Po jo, ka. Po që të sa është mandati. Po dhe- Këtu jem të folë për institucione. Ngani. Fatmir, Presidenti. presidenti me shkel kushtetutën. Jo, presidenti s'ka të qysh. Veç pak, që të bëjmë këta. Ai Presidenti. mundet me fol. Veç presidenti vendos ku do me qu në emër presidencës Veç pak. me bisedu. Nëse ju nuk Qeveria, kryeministri në emër qeverisë ku me bisedu dhe parlamenti. Po kupton? kushtetuta Kjo është shumë e është e qartë. vullnetit individit, kjo kushtetuta të rregullon punën. Kushtetuta shumë e Na qartë. përfaqësojmë delegacioni qeveritar, e votum, nëse votohet parlament, përfaqësojnë qeverinë dhe parlamentin. Nëse votohet veç në qeveri, sikur që thash me emrim, është dini me bën me ka emrum në api qeverisë. Unë nuk shoj me raportu në parlament, shkoj në armushe. Se kryeministri më ka emru. Po nëse votohet parlament, detyra ime është me përgjigj parlamentit të Kosovës. Qeveri më shku, po se cilla marrëveshje do të mua aprovon kuvend. Natyrisht. Ju ka shkoni si qeveri, më shku edhe zëvendës ministri Po më. për ata po thonë çfarë sikleti. Çfarë ka ta me dhon? Po, kuvend, historia na ka thënë që në kuvend Buzhal shpesh u bë vonë. Po çere gëm dash. Kohët e vota. Kohët e vota Po po. Fatmir Limaj, Rambush Haradinaj, po ndjek që zoti kanë bërë Thaçi. thirrje për demarkacionin kënd njëjtit. Pse u bë demarkacioni pa opozitën? Ty e lënë anash opozitën. Kanë dashur mu ka në Kosova. Sakt. E tash ju jeni të njëjtit Jo, po. në anën tjetër qeverisë, që s'po dëni me përfshi opozitën. Jo, pi thoni hajdeni. Jo, gabim e ki. Jo, pi thoni Jo, hajdeni. gabim, jo, çka më thon? Më shku mu taku, e taku me Isën. Po. Edhe cila kon marrëveshja? Kemi marrëveshja. Po ne çfarë Cili keni është fol? qëndrimi i tij? Kemi bisedu. Që të rrethona po, vani o keq.
a jeni pajtu? Po të ka jo ka dalë, veni është keq. Nuk kemi shumë kohë se pasi me kalkulu. Pse për s'kemi kohë? Nga bre, Pse s'kemi kohë, nuk kemi kohë. Pse o kana ngutet Jo mirë? për me kry bisedimet, nuk jam të thonë për me kry bisedimet, o Berat. Jo, Me kalkulu si partia kishtë. Berat, Ko bolla me Berat, nuk jam të thonë për me bisedu. Veç thua që të ka ngutet edhe Vučićit. Kërkuj tjetër në Ballkan si ngutet. Dy veta po nguten. Apo më gën tash. Po. Unë nuk jam të thonë për me bisedimet, pajtona me ty. Është tim, po nuk me kalkulu nuk kemi kohë. Sepse jemi para procesit liberalizimit, jemi të procesit tjetër. Na që a diti çka, je që të kalzojnë. A diti që të me lehon delegacioni kur mos me shkon në Bruksel, Kosova, vish me çu sinjal jemi gati për dialog, na jemi gati ku. Që ku jemi na ashtu, kur mos me shkon në Bruksel. E rëndësishme sinjali jam ut. A veshin ekipën po. Pa na jemi përgatitur për dialog, po na kem tema tona dialog. Çka ne kuptoj për mu dialogu do na shtajim na temë. Pra, zoti Lima po thotë se do të jetë i barabartë nëse votohet parlament. Jo më barabartë, zoti, unë nuk kam obligim me raportua presidentit as presidenti mu. Unë kam obligim me çata njerëz kur do që të votojmë me raportu parlamentit. Parlamenti do i darum. Unë kam as marrë kryeministit tam. Tani, mas mori kam shku me raportu kryeministrit dhe pastaj me ka thënë kryeministit ku jem, e aty duhet me shkuën me raportu parlament, duhet me shku komision parlamentar. Ku do që të thirr parlamenti, kam obligim parlamentit. Ai më ka zgjedh. Apo besoni që në fakt. Jo, unë mendoj që siç e kam thënë edhe në Bram, unë mendoj që zoti thotë që u dakordu me që strategji. Pra ai ka qenë edhe kjo është bën mirë malicioze pe jonë zotit thotë. Jo, përbes, Berat. Zotin Limaj me zotin Mustafa. Jo, Berat, përbes. Edhe i thotë, nëse mund është i mu marr vesh me Isën, po të kompon që ai poshtë fort. Berat, na kanë diskutuar shumë për korrektësi. Ky propozim është nga ne. Përbes nga ne. Nga Ramush edhe. Po dhe veç, ai ka qenë aty kur i marr vesh apo? Edhe ka thonë, ani, nëse mundi mu marr vesh me opozitën, merrni vesh, unë i vazhdoj bisedimet. Edhe tash ju, edhe Ramushi keni mu bë copa me opozitën. Pse? Për shkak të idesë. Jo, më çka më bë për ideve të kuna. Fatmir, pse se shkruani një platformë? Veç pa, pse se shkruani një platformë? A jeti në gjendje me ta përfundoj. Këtë shkurt. Pra, platforma qeverisë për dialog me Serbinë. Nuk ka korrigjim me të mëdhaja atë korrigjimin e zotit Thaçi. Prekje, nuk e pranojnë edhe luginën e Preshevës, sepse Ramushi e tha te Adriatiku, tha e kena pa që kena bë me luginë Preshevës 2000-ën. Pra shkruhen qito, edhe në dialog me Serbi kena më shku, mi shiku implementimin e marrëveshjeve. Mi thonë opozitës, apo na përkranin që gjo, opozita vazhdimisht kanë thonë na përkrahom qeverinë, po mas më dhe heq presidenti. Në pse çfarë po pra opozita. Ata jemi në gjendje që do të shpëtojë, jemi në gjendje. Që ideja është ti mund me bën hapa që po thonë mësuar me shkuën në platformën edhe ideja që të pse apo. Unë delegacioni në platformë. Që të kallzoj, ideja është këtu. Nuk është mirë me marruni platformën, besë ka pas bën një në qeveri edhe na thanë me të rek, edhe kryeministri me vendet e hek tha se mos e njanshme. Ideja është këtu. Ideja na shto hapi gabun, po me krejt me bindje më të mirë të mundshme. Ta bëjmë delegacionin, shkojmë me ulë delegacionin me bë platformën, emrohet, e ka për detyrë 10 ditë, 2 javë me bë platformën, mas 2 javë me shku në parlament me atë platformë, me marrë miratimin e platformës nga parlamenti, që kjo ka rruga, edhe që kjo është rruga, që kjo delegacion, me shku, unë mendoj me bë, ideja po të thotë unë mendoj kështu. Edhe tash ti tek rrugës është më ul ju me opozitën edhe më thonë që kena më shku në dialog me Serbinë. Unë tash na kemi nuancat në besoj edhe me kolegë tjerë të opozitë. Unë do më fol të mia që unë mendoj për këtë punë. Spori, mu më dheq kushtetuta Kosovës. Po. Ka për që lodhën këtu. Mu më dheq kushtetuta vendit. O 100 dialoge bën një platforma, në qovë se ti, nuk shkon, në përputhje me kushtetutën e vendit. Ti ku i kushtetutës, për ti ishfa dëshkrejse për që bën atë. A ka ik presidenti? Apo ik presidenti thotë që kushtetutës? Me po me shu drejtari. Jo, aktualisht me deklaratat e tina. Edhe me deklarata, për shkak se a është në shpërputhje me kushtetutë? Është në qëndrime antikushtetuese ose në opinion antikushtetuese, sepse kushtetuta jonë është thotë ne edhe dy, ti lexoj ne edhe dy kushtetutës tonë. Suverenitetin tonë, po natyr. Morë kemi thonë barbura dhe këto publike. Okej, zoti Limaj. Po qëre, krejt kjo bisedime. Ti nuk mundesh, opinion. Opinionet mia. Ne ka folim na këtu. Me një studio tjetër televizive. Ja ka shpalosën hartat e zotit Thaçi. Po. Me një studio tjetër televizive. Përbes. Ai ka shpalos hartat e vet. Buzhar. Mëse merr me siklet çfarë Berat. Hajde tek shyrëm çka ka ndodhur. Berat, hajde tek shyrëm çka ka ndodhur. Unë besoj që na mirë është mi frym me ndërtu një ekip përbashkët që e mbron vendin, kushtetuën e vendit, ku do që të vjen ato bisedime, kur do që të vinë bashk. Unë se kam problem presidenca dhe presidenti me qenë, qeveria ka me parlament, me shku me raportu parlamenti, presidenti kur s'ka marrë me fol parlament, kur? Normal që presidenti e në shku marrveshën, ka të drejt me thonë qeverisë, ja leja kushtetuta,
me bëhet me hapën me mbyll. Më konë presidenti Barci, ekipit unitetit nëse bëhet. Qërë sa herë di vjen në Bruxelles, Hashim tha që... Ju keni thonë këtë studie, nuk duhet me konë. Nga mirë, o jo për se sa Barci. Nuk ka bazë në parlamentet qeverisë, se s'mund me konë. Du të me ekë dorë, pështimi në dallime. Sa herë vjen presidenti i vendit në Bruxelles i prind delegacionit. E thet protokolli. Protokolli. Se kena shkrit protokollit kalumen. Se kena shkrit protokollit kalumen. Ajo më nesër shefi delegacionit ashtë, ose kush do. Sa herë të mdel kryeministri përpara shefi jam. Protokolli ma thet. Ajo më në shefi që ati delegacioni. Sa herë kryetari kuvendit. 5 vjetë pas mështirë sepse e kanë ndru protokollin. A më kupton? E kanë ndru protokollin se ke shkelti. Kushtetuta thet. Sa vjen presidenti i vend, kryetari kuvendit përpara atje është njëri dytë sipas protokollit shtetëror. Rregull. Tjetër gjë është fuqia negociuese. Negocim. Pikërisht e fuqia negociuese apo? Ja, parlamenti di që e delegacionit. Dëgjoj, tash. Fuqia negociuese e delegacionit. Në momentin që e keni bë marrëveshje. Nëse bë. Në momentin që e keni bë marrëveshjen mes Panit edhe zotit Thaçit. Në fakt, edhe çka po na del sot, nëse e këshyrim nga distanca, çka kemi pe asaj marrëveshje, është që ju nuk keni marru trup negociator, po ju e keni jep fuqinë me një trup vogël, ja keni jep një fuqi negociuese zotit Thaçi. Ka bërë përvur. Po ka dalë tash, vishte për vendë mendimin tim, tregoma nëse kam gabim. Mendimin tim. Je kesh ty informu. Jo, s'jam ty kesh informu. Jam ty pas ngu. Çush bëja ke dhënë? Po çat jam pasur. Po çush e ke dhënë? Çat jam pasur. Jo çush e ke dhënë? Cili rezultati sot? Pse se ki grupi negociues? Ç'e negociues? Pse se ki çit grup ta aprovum kuvend? Ja, tim tjetër. Ja, po. A mundesh më na thonë që lista serbe Kryevete e ka vendosur mos marrën kuvenda? Përbes Union me ne që ka nolë Vučići. Po kush nol te Vučići? Ajo shloda më më të tjenë konspiracion. Jo, bënë një analizë. Bënë një analizë. Në Alba, folim me emnat përveç që me njën Mirë, a folim, mirë, apo ndo qaja, që po thënë ju? Pro. Atë pra ju që tu. Pra ju ka shtin lojë edhe se ju ka ndaj. Ka dalë ju që tu, edhe mu që tu, edhe që ata kolegë të opozitës tonë me Vučići na ka shtin lojë. Ju. Ja po. Që ta shpjegoj. Sikur ti Fatmir, edhe Ramushi mos tu nxitonit të premten edhe të hanën, më shku me opozitën ato që e keni premtu me votu rezolutën e opozitës, me 2/3 e votave të shqiptarëve. Po sa të ketë. Po Ramushis hini. Na kem aty. Pa ti ke për Ramushis hini, për dhe ke jas hini. Pra, kur gjos kishte kontradiktore e rezolutë. Pse Fatmir nuk shkut të hanën, sa nxitonit me bë delegacionin, mi thonë opozitës po, si shaj vullnetit mirë. E spjegum për po shkaku i shtatit. E spjegum që po shkaku i shtatit. Ka pas mesazh më të mirë për shtatin, se 2/3 75 shqiptarë me votu, me thonë nuk pranojnë me bizedu për korrigjim të orës. Jo, ajo është me ne, unë për ajo nga ajo është për mesazh politik më tepër për mrena. Patjetër. Nga mirë gaga. Secili efekt, ajo s'ka pas efekt, po dosh me bë. Nga. Unë e kuptoj që ato është me bom, unë me bom se s'është problem. Po gam kur që ato parlament, tu ka shkel kushtetuta, tu ka shkel. Edhe ti shkon me rezoluta, kishe do domosdoshmë se veç që ke anal, nuk është e vërtetë. Jo, është rruga aja boni në moment i mirë, apo unë e di këto, që më ka vetë opozitë. Ky është një moment i mirë që bashkë opozitë. Perfekt. Që ka dek krejt. Kjo rezolutën duhet me pa. Si një shkas, një moment i mirë për me bashku opozitë me një temë të ndihshme që është legjitime. Pse nuk e futët se onë se rezolutën si shaj vullnetit me opozitën? Që me shku me votu. Po veç unë zitut me bo ekipin para rezolutës. Qëre ekipi, shqyqarë. U duftë rezoluta, Fatmir. O shku e gatë, ti berat që në të ju bisedu. O shku e gatë që shme gjithë një zhidi. Ju në tra nuk të mërë me këtu deklarat. Ja, veprimi taktik u koni ka bushëm, zoti Lim. Ani, mune për me thonë, Qëpse, veprimi taktik u koni ka bushëm, për i keni dalë për para, edhe e keni legitimu, në fakt, një gjë, që përna del të ashtë që është i vërtet, nuk e dija keni me një me legitimu këta jo, e keni legitimu që këtë loj me hy, në fakt, veç për me prish rezolutën. Doma, as ki grup negociator, as ki rezolutë. A ki grup negociator, a ki grup negociator. Jo, bre, jo, unë me në që apo një hapi madhë, ta është këdal, na këna hes për herë, po këna hes këna levisë për fjallëve. Na që 2 vjetë, 3 vjetë, i vishtë i bom palavra fjallë. Shqyqani një vendin një qeverit kalume, për herë të parë, prej 2011-ës, asërit, për herë të parë, e berat, prej 2011-ës që ati parlamentit Kosovës, qindra marveshje, bisedime me Serbinë, për herë të parë që ke qeveria ka që një raport, për herë të parë, parlamentit vetë. Që shako bruta kemi që, për herë të parë, kur qeverit që kanë që parlamentit, asë një gjoshka për bisedohet me Serbinë. Raportin ja kanë shtyp liber, që kjo është. Që tu e këna gjithë, që tu e këni gjendë. Këtar, ne kemi bot do hapa.
Unë mendoj që kjo këtu është bën një hap që sot me opozitën seriozisht, edhe ata me konsideru më ulme, po folim, mos nuk shka kjo me kalkulime, nuk shka gatë me kalkulime partijake. Në momentin ku në parlamentin e Kosovës votohet një delegacion kthehet nga delegacioni i grupe, kthehet delegacioni shtetëror i Kosovës. Çështja ka emrin. Shtetëror. Dhe nuk ka institucion që ky vend më të lartë si parlamenti. Dhe të gjithë ata të cilët dinë që tu... Kryeministri shumë ndryshë, shumë përfaqësuesit e Po nga qeverisë qeveria, delegacioni shtetëror. po nga qeveria, po ne me qeverisë. Po ju përshkoni po votu, jo zoti Thaçi aty në parlament. Po ne I njëjti delegacion do të shkojë. Jo, unë kur hinë edhe opozita mbi fol. Nëse hin. Çaj delegacion qeveritar votohet në parlament kthehet bëhet delegacion shtetëror, që ka votuar parlamenti. A shkon pa opozitën? Mund ra mushi me folja me parlamentin. A shkon ti pa opozitën në negociata? Mund votu parlamenti i Kosovës. Pa opozitën. Nesër janis, mund votu parlamenti. Po parlamenti pa opozitën. Nesër unë janis me bisedu për vendin tam. Qysh, po ti ke deklaruar që pa konsensus Po do të zotni mund votu parlamenti, po parlamenti kono. Parlamenti ka votu. Jo, ma... Ka votu ata demarkacione që keni thonë gabim pa opozitën. Ja. Po. Jo. Njëta marrëveshje është, në me kur bo demarkacioni që dëshin me votu në parlament, që u qëtë ke gaz në cjetë. Po se leshit. Po se leon, pra. E që opozita mas mjëllon? Po që se ka leon, përshka opozita. Jo, gaz halos ka qitë. Je, gaz. Halos ka përdojnë mjetën e ju. Gaz, jo, po thëmë, operat. Opozita nuk ju ka mush. Fatmir, ki premtu. Edhe unë kom mendu që ki me mbajt premtimin, që ti nuk bosh pjesë e asni delegacioni pa qenë aty dhe opozita. Nuk bohësh. Unë jam ty po përpjekjet e mija me... Si ka i bënd mjaftushme, ti po thu shkoj pa opozitën. Po s'ka më nalë heq. Po ti po thu shkoj pa opozitën. I dashë s'ka më hap tema. Nuk ka më hap tema për dialog, se ti si kultuar që shështë dialogun. Ta është dalëm të dialogu. Okej, dalëm të dialogu, se këtu i sanë të zbëllidhë. Qanë për ty dialogu për mu? Jo, ti shkaj të minu. Jo, që shkaj në të minu, sa përshane. Që kjo shka banë zotë thotë që nuk o dialog. Që kjo shka banë zotë thotë që nuk o dialog. Unë që shpjë, ju një të edhe kështu. Thëmë të ba delegacioni, edhe të njësë nga marëm tërë, ku ka mirë dialogu vazhdojmë. Jo për zotni, për shka. Shqeqeni, unë, Kosova nuk ka që ka dialogën, fakt. Për statusi, Kosova s'ka që ka dialogën. Që kjo qëndrimi e. Imi. Na jemi shtetë. E kemi kushtetutën, e kemi teritorin, jemi në regull. Po që deklarat mirë mundet me thonë kryeministri, pa bo dialogun hiq. Pret. Po s'kena nevojë me boni ekip, me thonë që të sen. Pret, se kryva. Qka Kosova ka interes me dialogu me Serbinë? Kosova ka temat. Për marëm shambull të zhdukurit. Për marëm shambull pensionet. Për marëm shambull energjinë, që kemi problem. Duket që jemi... Pret, në ka dalë... Po si jenë që aty zotë Jem ka dalë, se unë jam të folë pozita qeveritari, ju folë opinionit. Opinionit të qështje, edhe jenë diskutu në dialogu teknik. Luto me di, po ta përfundoj idenë ku po do me dalë. Edhe Serbia theta diçka, çka i dy thulti. Për një uje reciproke këtu janë tema për neve. Çfarë po do të thotë? Ju shtojnë ti dash me thonë. Vjen Serbia. Ta marrin këta. Bashkimit Evropian akim punë. Ne jemi për dialog. Po çfarë dialogu? Për me shku një uje reciproke. Po me këto tema s'nje Serbia aty. Ose Serbia thotë, po çka e? Po shtu me bisedu me ty? Atëherë ata ndëgjojnë propozimin tonë. Ne ende zyrtarisht. Shqeqeni, nuk di pse po ngutemi. Shtetim, po flas nga pozita shtetë. Jemi në që të më gutu, nuk kem të me buzhale. Gëm, zyrtarisht. Se mos më gutë bëhet. Mësë arresh në që po të me thonë, zyrtarisht, shteti Kosovës. Zyrtarisht dhe formalisht ende s'ka morë një propozim prej Serbis. Ne me morë një propozim, që që kështë njofti? Pse unë me full pa pas një propozim? Për çka? Nëse pyet mu, ai të pyeti mu që shkojmë me besu me Serbinë, që si sa net kvota, që mund të quhet për dikon kvota. Po Fatmir. O zotni, dialogu po. Jo, ka dal. Unë jam si qeveria deri tash. I ka thënë presidentit Kosovës ti autorizuam se unë po pritej më shku se i kam nisur punë. Po vakia presidenti ka marrë propozim. Na tim dialogut. Jo, anash, jo, unë s'më intereson bre. Çka më intereson? Qeveria ka dhënë ka mandat. Për që ata duhet delegacion. Ja ka dhënë Haradinaj mandatin. Jo, pse ka dhënë se s'e s'mund me adho. Që s'mund, ata ja ka. Po jo, po s'mund e beberat. Kushtetuta se lejan, nuk mund, ko keme vullnet, qush ka tja sret. Ka ligje ky vend, ka regull me ky vend. O ka pa, pse që s'po bëhet. Se s'mundet. Jo, po me statin shkon e vazhdon atë. Sa kanë ne jemi të folë kur vjet të çato temat. Nuk mundesh më bart autoritetin, nuk mundesh më bot kërkues se ligji sa lejan. Kryeministri mund autorizon veç ta që ka varësit e vet. Po s'mundesh të më thon, unë jam kryeministri atë diçka. Jo më lodh që të kompetencat e mia, po t'ia fus këto ai po nuk shkojnë ato ashtu, ngëm, veç ata pa. Leo, se nuk kemi ende një propozim formal e zyrtar. Serbia po lip dialog me Kosovën. Po. Për një reciproke, për në edhe bashkimi evropian në mirë, për marrëveshje finale, mirë shumë. Hajde po vim pingoj. Ma shumë për lyp e që keni ju Kosova, me fund me Serbinë, vëllon e kam temën e ujit, të rrymës,
që duhen temat për mua pa qarta me Serbinë. Ujin po do m'ja dhon zoti thotë që Unë kam çdo probleme me Serbinë. Po mirë, kam drejt atë Po, tyne. zotë Ima, pra dhe ju edhe ti e din që nuk ka që aty Nale bre, se pa do me kry për di që so tema. Për di, se ma me volën tema që së më takon, unë pa thëmë që Kosovë që të tema im për mu. A Serbia dhe jo këto tema s'janë për mu. Edhe Bashkimi Evropian, e mirë, a bërë me në kalzu pra propozimin e juj. Qështë në këshë një oftë ju neve? Bolton nuk po del me Pre formalisht, o asret në të folë njëse si delegacion shtetëror, jo si opinione. Delegacion shtetëror, a banë ti më tregu mua për me njohë Kosovën që në propozime e ti, si Serbi. Lejti që ka thë Daqiqi, e që ka thë Fatmiri opinione, kështu individualisht. Edhe unë me thonë ata kanë thonë fakt zoti Lima, i kanë thonë nuk mundet dikush të votoj të gjitha, e dikush të humbë të gjitha. Që i bie, që vim të tema ndomjes. Po e pa të të ullë për qëta, mirë, qëka do me thonë? Ju ma i thënë i kena tregu presidentit se pas një ditë që s'është i autorizum kë. Presidenti pajtohet me neve. Kosova, po du me thonë, djem, na muna me boqadushëm, po mundona me folë institucionalist. Delegacioni shtetor shordhohet dhe qërrohet, dhe përnet si pas ligjit, edhe jo si pas opinionit që ndëgjë jashtë. Si një gjyshtar, si një prokuror, si një avokat, edhe si një politikan, ose si një drejtues që shkon atje me folë për vendin e vetë, thë zotni, unë jam i gatshëm me ty me bisedu, kam dhe të lashe, cilat janë temat e mija në qito. E thë jo për këto temat që janë për mu. Cilat janë temat e tua? Jo si temen që të ma. Be ma muti propozimin, që kjo është të përdu me dalë, edhe unë e vim Prishtin. Qa që kam drejt me kap. Me shku atje, e me tha, propozimi me të arty këtu, si deputet, me të o deputete. Serbia ka një propozim. A do të me hi me bisedu për që të propozim a ju? Se a di që rëziko me hi me bisedu? Rëziko me malë që aty? Me hi me nisë. Me pranu agenda. Në momenti, kur ti pranëm me bisedu, temat e kita një ma. Ate, që për qëton do të me morë miratimin e parlamentit. A ban me qitë propozim Serbijes, se ka që dikun muna me dalë, a ban me hi me bisedu. Parlamenti thëtë, jo, zban heq. Duhet më këty mi thonë, falënderit shumë për propozimin, Kosova s'është i gatshme. Që të vëlla me këthy normalitetin, pa dona se u të anumë. E qartë. Që që kjo? Që ka të ty delegacion? Që ka të po? Me opozitë. Pra, unë jam i bindur. Mas mu votu një parciale delegacione. Nga një opozita Kosovës s'ka fajtë se ka mos besim. Nga, unë e kuptoj, na duhet po. Ti mos besim dhe presidentit. Po. Lemo opozita. Taman, ullëm, bisedojmë. Po këtu kam mos besim se sejmë me se cilin, po... Kemë nevojë më qartësu, që apo më në me delegacion shtetëror, ka daldale, më ullë, me bisedu me marë. Pra. Qëre kura bon, grupi unitetit. Grupi unitetit apo qështë. Presidenti Rugova e ka shpallë. Na jemi shku ma sëri ditën e si kujtojtë. E di. Ka dalë. Edhe kjo që kështë baba e shpallë. Ku në qëllimi me bo këtë grupë? A o që këtë grupë më mshelë vesë qeverisë, me pasko që a qëllim e kështë bëjmë rrimin qeveria berat. Edhe për me thonë që na po jemi në rrugën e konsenzusit dhe jam që atë vizion, është me vetë faktë që më kërku me shumë parlament. Se me pas Marakin me shku në Bruxelles, me një emrem qeverie. Mirë, atër kush ja u pengoj, pro zotë Lima? Kush ja u pengoj grupi negociata? Ju besa pengu. Jo, kush ja u pengoj, si ki? Endës është. Kush ja u pengoj Unë e disa? jap zoti thotë që për Aja u pengoj qaj që ja u provoj? Bile po kjo, a di që rrëllimi Ja, mirë tash ka po ndodhje. flasim. Po, a di sa mirë ka ndodhje. A di sa mirë ka ndodhje. Ndje që e. Se edhe herë, Edhe apo del që... Jo dhe herë, o një thirrje alarmante, për si cilën nga ne që jenë parlament, me thonë, o dhe zotni, Po mirë. Po veç s'me kapni se po thonë nga pengoj opozita me Vučićin. që bre prista tamë në Katar, jo, që më pëthamë, kam, Alam e ka ba shime Vučići, se që të bëtën më thonë. Jo, po të pysu, ma... Po bre, Alam Se lojmë na, ata Okej, a kanë I lojmë. kena nitu i full. Po, Vučići, Vele kena nitu i thonë bashkësisë ndërkombëtare mas na u përzini se na e zgjidhëm. mirë shumë, ata lamë që do, qërë berat, para 3 vjetë, kemi pas një opozit me 30 vota. Valla edhe me pas desht, s'ka bujt me bomba shumë. E ka po shumë, po me iniciativa ka problem. Po dhe ke bashkë. Po dhe, tash gëm. A e boni Vučići, më fale, a boni Vučići tashimi që ta po? Në sante mune më mbledh, sante që ishta pi studis tonë, me shkua herë me morë, edhe Ramizin që pa qef, edhe të kur kemi, me bë delegacionit të në shtetëror. Absolutisht. Hajde ta bojmë. Po dhe bane. Hajde Mas shkoni, mas e bani tonën, me thonë peqojnë ana, hajde ju bani bashkë me Jo, i një. bërë e thonë, oj, hajde që, hajde njësë. Mirë. Po djem, Po dhe le të shtrojmë argumentet me radhë. Keni korrekt me opozitën. Për çka vëlla, Edhe një se me rezolutë qumë nuk po votu lejoni edhe me votu, pavarësisht që apësh, more sonde. presidenti asnjë tentativë për me e More fut sonde opozitën në ana jo bre ka delegacionit. bëjmë kena djem. Nëse opozita për një me ka shqetësim,
këtë tip që në besoj. Mirë, ti si barci delegacionit me që e propozu për qeverisë. Shoj, unë ngëm. Ty takon më shku te Mustafa. Patjetër, po ngëm berat. Se e thon, unë jam i sonte kum pas të sumoj seancë, më thon, gani ti. Po jo në seancë. Gani seancë kum dosh më thon sonte, po them po sumaj. Po në seancë nuk arrit konsensusi as kompromisi. Po ke, mase ke seanca e opozitës, më thon, edhe sonte, o djem, gani. Sa unë nuk jam barc. Sonte, unë jam një antar, nëse vin, edhe më moj çantat. Hajde shkojmë. Hajde ta bëjmë delegacion të ketë një adresë. Sonte jam. So do ta merret dy kyel, me pse do kundush. Veç hajde ta bëjmë një delegacion një adresë. Po. Që na voto parlamenti. Hajde për sonte, ka ku për zgjedhje që edhe me kanë se ata më di që dikush ka frikë për zgjedhje. Edhe të kanë delegacion për besë. Unë jam i mos zgjedhje. Se s'është problem. Sonte jam i gatshëm, çfarë çe, më çit sekond. Cilën do, kush do nga opozita do ta drejton. Unë kam shkuar në mrapa. Unë kam menajtën, kam jam bojë çantën. Veç shkojmë për vendin. Çto fjalë bëhen, pros ka nevojë më bëj çto ti. Nisa Mustafa njësh më. Po. Ja keni pas raportet të besueshmërisë. Po, profa. Se është që ka që vështirë mu arrit një konsensus me profën. Nuk ka vështirë, ajo një shumë i kuptueshëm. Shumë i kuptueshëm. Edhe ka shumë prej opozitës. Problemi opozitës është se situatën vetëm ka në opozitë, duhet me animu. Që fakshë apëtën, se ka mos besim. Në ty kom rana kemi problem jotë. Ka mos besim burë. Edhe në kutë më thëtë, zëti Mustafa, fatë me ti e di që në kom pas e lashe. Ka pas e lashe. Po ka pas. Edhe... Gati zë që ndodhë, që dështë që e ndodhë të zakonisht Isa Mustafa. Edhe nëse thëtë zëti Mustafa, më fali, unë më të partijen me kishtajtu, 100 herë. Situatëm në kryu. Orë gjithka që ka ndodhë. Po kuptan ka ndodhë. Dhe qa duhet me votash? Na duhet me demonstru që për një me akim, para me abon atletë opozitës. Duhet demonstru. Unë e këmë pa qëtë veprem. Problemi i arritjes konsensusit është zoti Thaçi. Jo bre, s'ka për çka, po s'ka më akim punë me zotë. Shkak se mosbesimi i opozitës lidhet me emrin e tij. Po. A që ta bëjmë parlament Jo, të nuk burë? po thoni ju këta që problemi i arritjes konsensusit është zoti Thaçi. O, ne, qëre, zoti Thaçi e presidenti i Kosovës. Vallahi që ato ka me konë deta kënë mandatin. Nëse se bëna vërtetë që ka me konë që deta kënë. Masa bim bre presidenti me shqi qëto. Unë jam të folë për parlament. Unë jam të folë për parlament për Leo. Pse pe morëm presidenti që atje që të nëjnë punë veta, na pe morëm për shti për bëjmë pengesë. Shkak se ai do të Jo, jetë pam si president. Jo, ai s'o ka rënë, veç në punë veta s'o ka rënë. E pa, hajde ti thëmë rrëdhë tua. Najla të folë për një president, efektivisht mujna më thonë ai ka bo puq kushtetus, Pse? me deklaratat e tij edhe me hartat e tij për ndamjen dhe coptim të Kosovës. Kjo puq, pra ai e ka uzurpu, ju ti po thun, s'mujna me nal. Çu s'mujna me nal? S'ka kushtetut, s'ka gjykat kushtetuse, s'ka protestë në rrugë, presidenti nalet. Po mirë, po pse është? S'mujna më kon fatalista, na më thon s'una me nal presidentin. Jo bre, berat. Unë po them në muna me nal fort. Po ç'ashtu Nëse thuj. shkojmë që tukun çam të thon. Po. Që kjo rruga institucionale, shkojmë në parlament, e bëjmë delegacionin, përsëri po them, ngjitja emrin çush dush, edhe që të kundush. Pse s'po thu Fatmer që unë nuk zgjedhna, nëse edhe opozita nuk është pjesë e ekipit tem. Pse është që ka që vështirë mu thonë? Jo për besën, unë ato po ta them, ç'tashë. Veç një problem e kem. Kena marrë një situatë, berat që të ti. Kena marrë një situatë. Një situatë e ti që të kena me fol. I shka mirë me bisedu si në autonomia na imponu. Unë flas diçka që din edhe ti, edhe asriti. Kush ka bjen autonominë? Që unë jam të utut. Kush ka bjen autonominë? Qëre, nuk mund është me bo me gjeshta viçanina, kur ti rrej qështu edhe rrej pa përqesh. Fatmir. Na llogarit që presidenti i mbron interesat e vendit tonë, apo jo? Autonomia tu ka nisë më të vizatu për 2011. Kush ka në pushtet? Ka konë kryeministër zoti Thaçi. Po dhe? Kush është partia më e madhe pej 2011 që cilëhet proceset? Ka qenë 2014 përsëri zoti Thaçi. Përsëri zoti Ka Thaçi. qenë 2015 në finalja e asociacionit zoti Mustafa. Po. Me zotin Thaçi. Po, edhe që. Me zotin Thaçi. A u krym qëto? Po. Shkojmë shtëpi? Jo. Po domi o këtë operat. Po domi operat. Po domin e kemë në ti. Gjane e ka domin. Mirë po, i njëjti lojtar që po thunë pej 2011-ës, e ka sjellë situatën dhe qëtu. Po. I njëjti lojtar që po thunë po dënë më në ardhë autonomia, pi kuj po dënë më në ardhë autonomia e serbe? Pe qëti presidenti që po thonë në Alba? Jo, vetëm në ardhë, mund me në ardhë. Po të mundet më në ardhë. Pra na po supozojmë Fatmer, edhe njëherë po kthejme, që presidenti du të mi mbrojt interesat e vendit tonë. Po bre, edhe du të mja kërku. Pa jemi të folë, na që po bojmë. Si qeveria, si opozit, na që po bojmë bre. Po ki drejti atë që po bojmë. Po na që po bojmë. Nuk mjafton me nejtë, ngëm, nuk on ky projekt liq. Nuk mjafton 57 deputet shqiptar.
57 deputet shqiptarë me nejt ullë, edhe me bo me gjeshtë, e me shah, e me fërku dur, na joni se s'besoj krejt, me tha shala mas paga bojmë, e fitim nej votë, se dëmtuat veni ashtu. Nuk muna për që ti me nej që ashtu, se nuk ka ma dikush ma me na përmisu, sepse nese implementimi ka me bo që ke opozit. Edhe më miratua ja, nese implementimin, a e që ka po të më thone, në qofë se më kanë lënë burë me të mu, më sajtë edhe më smetë më dy në metë, për ka për në bani diçka atje. Që të në prebëjimi të thonë? Ka mundësi, ka vot, ka fuqi, kemi opozit me 50 numra, nuk kemi me 20 numra me thonë, qërë me pas ka me 30 numra, këtë që ta shaj për thuti, ka dhe se s'ka fuqi për opozita. Është ironike, Fatmir, kur jenë opozit, më thonë, pse pushtetis për na ofrohet neve. Unë për ofrohna. Edhe tash më konë kur jenë qeveri, më thonë, s'po na vjen opozita. Hajde, sa herë për 2011-ës, ju ka... Këta do të me lutë opozitën. Sa herë 2011? Ama aty ku për Sa herë për 2011-ës? Gjama një herë, 2011-ës që po shteti i ka ofru opozitës me shtin delegacion, me ullë më bënë një delegacion për bashkë, gjama. Për herë të parë ki me letër. Si më thonë, Fatmir, 20 herë o thbo ftesë opozitës, hajde mbështetna, bashkohoni. Bëmi bashkë, se kënë sonë prej... Unë nuk muna me pa për qitë dialog, së muna mu da opozit, unë nuk e shë. Tem nacionale, bre. Stot, për nuk e rrugë, ama nuk e ki rrugën. Që që më tha mu, a? A ne përmisim rrugën. Unë dalej me buzharën që kjo s'bën mungut, për shembol. Unë mënej që të mungut. Që të ka zë pse i ka zë edhe Berajt edhe ty pse të mungut. Të mëna du të mungut gjithësysh me bon një ekip të unitetit gjithë përfshirës. Kerej, përfshirë opozitën. Do më dhëmë, minimumin 2/3 të shqiptarë, po 2/3 të shqiptarë është minimumi vogël. Kerej du të mishti. Pra një prafon për bashkë. Pse që qapi ju thëmë? Prej fusnotës, asociacionit, demarkacionit, asë një në fund në Parlament Kosovës, masi që i ka negociu Thaçi, nuk jo nërë si marrëveshje Thaçit, jo nërë si projekte ndërkombëtare. Ma shumë i kam bërë ndërkombëtarët. Çka thojmë në Berat? Çka thojmë në Berat nëse si jem gati? Ç'to problemi? Që na tash ja refuzojmë ti, ja refuzojmë Thaçit, këtë thojmë ti, këtë po ti refuzojmë. Çka nëse këtë që kjo çafola me Vučićin e me disa ndërkombëtar, vjen amerikani i thotë që kjo është me çapajton na unë. Edhe ta bjen kuvend. Pra na do të me parandalu. Na do të me parandalu. Po, më të përgjigjen. Më të përgjigjen unë në çështje. Nuk ka rruga kjo. Këtë kuvendi me 2/3 me opozit, me çyk zoret i kanë votu. Pe Vusnotës, me çyk zoret i kanë votu. Atëherë pra. Se më shumë. Mo Thaçi mos do kemë fol me ta, folën veç amerikanë dhe evropianë. Atëherë po nuk është. Po kupton, na zgjidhëm me marrë çat pozitë. Është çaj është pozita kur von. Von për këtë. Atëherë Jo, po. gash, spajtona. Von për këtë që kjo pozitë, moje. Atëherë po gash. Aty është loja. Atëherë po gash. Atëherë gash. Mos i drejto. Marrëveshja finale. Atëherë mos i drejto. Marrëveshja finale, gash. Marrëveshja finale, vetë si terminologji, si tog fjalsh, e konteston statusin final të Kosovës. Pra, kur ti përshosh në marrëveshje finale... Po, do të me parapru, do të qenë ka diçka ma finale se sa statusi final. Do të start. Po, pra, do të menore në start. E kjo nalet në start, kur ti e bën ditme, që na s'kena nevojë me Serbinë marrëveshje finale. Çfarë marrëveshje finale po do ne bëjmë me Serbinë? Edhe në ndeshje finale që ata që mund të daqiqi. A ju ka shpjegu, dalim të jemi një orë që ka filluar emisioni, nuk kena folë për temën kryesore. Na shta zoti Lima e komplikën ndaj publikut, më ka tregu çai ka shpjegu zoti. A ju ka tregu zoti Thaçi se çfarë nën kupton ai me korrigjim të kufirit? Zoti Thaçi na ka thonë ato që thet publik. Ja, s'është e mundshme. Të çon po tam çapo të publik burr. I çka ka thonë? Çfarë nën kupton ai? Ka thonë 100 deklarata në publik. Ai do me bashku, ai thotë bashkimin me e Preshevës. Po. E përmend bashkimin e Preshevës. Të lash, çu ka thënë publik çatë. E qysh. E çka dini ju që po ndodh pra? Publiku është ndryshe. Ju jeni takim çfarë ndodh. Po, çka dini ju që po ndodh? Se na po dini çka nuk është e mos e di. Unë Besoj se nuk ka fol ka thjesht ai me juve, për shkak se nuk është para gazetarëve aty ku mundet më thon thjesht po morrim luginin e Preshevës se etër na një Serbia. A është mundshme që janë Kosova i ka hartat ju si keni? Se harta bre? Që të ka komenaro neve, që të që pish përndojnë s'tashtë. Po të harta i ki vite 70-80 në Akademinë Serbe atje ki. Që është hartat e Serbe për përdurë? Jo, po thamë ki si harta, që si vizatime që përshone, nuk na blikin e mësu, e kemi pa 100 herë tu, unë e ti. Qysh menojnë e planet serbe, më tha tash, pa të, o djemë mësë mire për me të ujim të full, jeni të mbyt për delegacion shtetëror. Jo tash për pysim për temën. Tash shumë që me dha opinione. Ju keni drejt me dha opinione. Nuk ju ka shpjegu se çfarë nën kupton ai me korrigjim, si keni kuptuar ju idenë e tij për korrigjim të kufirit. Pra si po ju pyes si kryetari nismës ose zëvendës kryeministri i Kosovës. Unë jam kundër korrigjimit të territorit të vendit tim. Pik. Unë jam kundër darjes të vendit tim. Pik. Mu më dhejsh kushtetuta Kosovës, pik. Edhe nuk, unë, qëre nesër, si hipotetike, shkoj që atje, shkojmë na. Edhe më thëtë e mu qëta du të me bisedu, unë vishë e mandorë, për marrëm shambë. Ty ka që kjo tema që për marrë më njofë na, po, mandorë më në gjepë.
Thamë du të më shku me të regu dhe njerëzve atje për çka po flitet. Tani e mati, unë personalisht, a du me ka? Kosova s'do me ka. Varet, Kosova le të vendosë. Shqyqeni, vendin tonë një udhëheqje duhet me shku deri në sekundin e fundit, deri në fund. Është shtetuta udhëheqje. Është shtetuta. Zoti Limaj, nuk mendoj që jeni sinqert në këto se që ka tregu zoti Thaçi. Edhe më imi ju dëshmu këto në çfarë forme domethënë. Çu më dëshmu që më ka thënë mua? Jo ty. Jo ty. Për besë. Jo ty, jo çfarë ka thonë ty, nuk më dëshmu. Mu, po thonë, jo, më garantu dhe më ta dëshmu që të paktën dy veta, dy persona çaty, që i kinë çat grup negociator, e din që Thaçi po diskuton për shkëmbimin territorësh. Edhe të dy çata persona din një po ashtu. Qëre, unë duhet me ko korrekt. Tash nëse zoti Thaçi s'ka përdorur, asnjëherë zoti Thaçi nuk e ka përdorur në tavolinë shkëmbimin e territorëve ose që kemi bisedu. Se në pedi që ka treguar. Ja, për ma tepër. Po jo, shumë jo po heq. Për ma tepër. Ju që s'ka treguaj. Po kjo është për ma tepër. Kryeministri i Kosovës ka dalë çasti takimi mbyll, shqyqani, ku bisedohet për ndarjen e Kosovës dhe në kimin tavolinë. Mirë pa, vetëm të për çfarë po diskuton ti. Kështu që nuk ka bisedu heq. Zoti Thaçi Zoti Thaçi ti thon kështu. Gjani, Zoti Thaçi Kjo është shqetësuese, Kjo është ma shqetësuese. Nëse një zëvendës kryeministër, një barc i potencial i emëruar nga qeveria e Kosovës, nuk din se çka po flitet. Po më çka po intereson mua çka po flitet. Dorsa ketë Kosova po flet çka po flitet. Ja, Kosova çka. Pse të intereson zoti Lima, se dikur po bëhet vonë. Çka po flitesh ti? Se dikur po bëhet vonë. Që tash kanë me dalë me pikafën e ti. E zakonisht, kur dalën me pikafe, folin tema politikantë të që si folin në studio. Vedin, që ata që thujnë për publik, nga një aty në opinione. Da një të sene. Opinione që keni një ti, këmë dëgju une. Në kemë lëllë opinione Ama që na jena opinionista. Ka opinione presidenti. A ka presidenti opinion? Presidenti i Republikës Kosovës. Ka opinion për statusin final të Kosovës. Nësë një format zyrtare. Nuk në ka dhanë për në të reguar. A është biseduar? Që ka po biseduar? Pik. Aje që në ka thonë presidenti vendit tonë, është kjo. Dialogu, unë jam nga funksioni presidenti, po dialogaj po bisedu me vëgjishin, për marrëveshje që kanë qenë, dhe një gjashtë, bota, po në kërkon më ullë, me mbyllë këtë qështë me sabi, në një e reciproke. Pytet jo që shumë ti? Si marrë këtu? Këtu si marrë, do të më ullë me bisedu. Qështë të do të më ullë me bisedu? Me ngullë ata që po thojnë, me ngullë na, ma betë që... Nuk po pësoj zoti Limaj se se keni pyet ju çfarë nën kupton ju me unë e kom pyet presidente. Apo na thu diçka jashtë se çka e thu atyre të televizionit. Po da. S'kam çka e tham tjetër. Bile, a ju thatën ju kallëzoj ma shumë se ju. S'kam çka e tham tjetër. Çka është tema? Pa i pytet për zërme të zonë zotin Pacol, e di kam S'ka tjetër fillu ju ka thonë najsan. Asret, dialogu s'ka fillu. Ha? S'ka fillu dialogu. Pa një farë dialogu di ka përbohet. Dialogu, pazar, pa angjim, pa nësatur, dialogu s'ka fillu. Në qëfë që institucione vazhdojnë t'jenë pa përgjeshme, ka me fillu, ka me të aprunë që ku që ta atit gatshme. Nëse si jemi të përgjeshme shpejt, me pas adresë. Nëse s'ke adresë, a Mundet me pru, me dhejz, Zoti Limaj, hajde ta zonë, asni marrëveshje s'ka lënë. A është e dëmshëm për vendin tonë, që konflikti? A mund është me konzëru? A është e dëmshëm dhe konflikti për vendin tonë? Sigurisht është i Ta dëmshëm. shtohet pyetja Prandaj e ki obligim, prandaj ki obligim me thoni- bind opozitën, mu bë pjesë e dialogut. Nuk ka mund nalë. Pa i qit para aktit krym që ti mu votu një herë pa ta. Jo bre dhe sonte, që bre berat dhe sonte, unë në shtakua është, ka pak edhe me kolektë opozimi drejtu, me kërku, me lujt një rol një avokatit të mirës punës. Që sonte bre, sonte, ta drejtoj me opozitën, banë hadi banë pjesë i dialogu, mere drejtoj dialogun. Jo me thonë me ftu opozitën me thirë, si shka ndodhë kur për para, na sonte po thonë, hajde drejtoj dialogun, na neve na ki brapa, hajde t'ulmi, ose ta bëjmë një adresë për Prishtinë, një adresë që pa orë me bisedu që të zbanë. Qa po ndodhë për Kosovë? Ka u thuju aty në? A, ju kom thonë pre? Jo bre, jo se... Ani, po ma shko mu votu. Edhe kam jo thonë. Është kontradiktore, gërë, veç ta përfëndoj një linë mendimit. Veç një linë mendimit. Është kontradiktore, Fatmir. Leta se. Është kontradiktore, delegacion shtetënor, pa opozitën mu votu në kuvend, se atër s'ki nevojti me që në kuvend delegacionin shtetënor. Se shteti ka institucionet, e ka qeverin,
ti nuk shkon me rikonfirmu edhe njëherë qeverin përveç nëse si ka shtinë edhe opozitën. Jo, se jam venat opozitës. Ti ato pilen thota. Jo, pilen thota, pilen opozita. Mos u voto vetë pa ta. Se logjika vetëm është nëse votosh me ta në kuvend. Se pa ta, ti e ki qeverin, ti e ki mandatin, e ke marrë ku bo qeveria, e ke marrë mandatin. Berat, na duhet me ka kujdesshëm, se kene po gabojmë shumë në sjellje, po flasë politikat, po shumë fjalë të rana. Po shumë fjalë të rana. Po dëmtojmë marrëdhënie pa nevojë, po prishëm procese, klim pa nevojë. Zëni që son që ke qeveri. Zëni që son që ke, ka marrë tjetra. Kush dhe që di vjen, pa o bona bashkë nuk ka marrëveshje. Shka shanca, po. Po merresh berat. Prandaj duhet me kon kujdes sjellje që të bëjmë sot. Prandaj duhet me kon kujdes. Ndash prej që son që ke qeveri, që nesër shkojmë zgjedhje. Kush dhe që di vjen. Sikur që tha Sriti, bile ata, edhe ata, edhe minimumi 100% me kanë duhet me kanë konzit, për me mujt me implementuar. Prandaj, unë nuk e di se, ndash që të sët, ndash nesër në s'kem qarëve pa bo bashkë. Prandaj duhet me ullë, e me bisedu. Shishani që bon. Shishani, në bëndojmë me bo një hapë, për me jesë ma të tje, me ta pistin gërshit, me ullë që thati me opozitën, e me thonë hajde bura, që vëdojmë. Ata ndërtojmë besimin na bashkë, na vetë. Lebre presidenti, na vetë ndërtojmë besimin, që të bëmë që të ekip. Bashkë të bëmë. Dhe tja thët, a e kanë shantazhu. Pa mirë, a ki përgjigjen që qështë? Njësë në sjellje ti. Edhe zote Abdiqi, ku më bëtë vjosa, me ka thonë këtë këtë Pa ka një emat pa shantazhu më brejë, si unë që tu. Pa ju e dini, pa me vishë nëse s'deni me folë. Pa juve edhe të ka 15 vjetë me paskon një që shantazhore, si shajnë gjyqën. Për nëse ka në Kosovë... Të opinionit bëhet fjallë për një video që Jo, kanë folë. A beson që ka tendencë? Jo, nuk A beson që ka tendencë të O, shantazhu? Berat Buzhala, ti Beledin. Jo, nuk fatme. Kjo. A beson që ka pas plan në të Nga shantazhu? bre mu, s'ka qysh, hiç s'ka plan mu. Ekspozimi i kësaj qyteti që ka qenë më herët aty. Jo, bre, se Pra, ka që ke 2009. Po, bro. Që ka 2010. Se dolin që të moment. Po, qërë këto e lojna. Po, nga mu, lojna. E saktë është. Po, lojna... Video nuk është e 2008, është e 2010-2009, jo, që ato 2010-2009 është në komplata. Ndorë precis ka ra Lebre, o, kom pas në gjëgj. Jo, në gjëgj precis, në gjëgj ministrisë, fa 2010-2009, dëgja. Nëse ka një pa shantazhum që të ven, është që njëri që keni përpara. Në Hagë, një më shku. Në gjëgj më kanë thirë. Së kom hangë shantazhën. Kom pas shantazh, kom ujtë mësë me ba, me ujtë kryt, edhe në Hagë mësë me shku. Kom ujtë me ujtë kryt, e mësë me hinë proceset ministrisë. E tani të kleshkës. Nëse ka një që së që tu, që ka prova që nuk shantazhohet, jam mërnë. Edhe nesër, ajo gjykata speciale, atjetë, o zërni, qyrëve të shantazhem, qyrëve se vjetë tërp, 15 vjetë në përgjyqe, edhe thetë shantazhohet. Kush e citi vetëm? Kush e citi inqizimin? O, së është për rëndësi. Jo, është për rëndësi. Është për rëndësi momenti kur ka dorë. Kush ka ti shantazhosh? Jo, po ti po Po rregull është. për pjesë dikush e ka qit. Po a mendon që ka qenë aksidentale? Problem tani po nej, që ka aksidentale. Jo, bre, jo, po nuk mendoj. Po nuk mendoj që apo për çet punë, po mos po rritet shumë. Jo, ja, për vote. A beson që ajo po për ta them kështu. A beson çfarë vote? Po që po rritet nisma. Po. Po a beson për këtë? A ka prapavi politike që ke pyetja? Jo po, ka prapavi. Besoj që po se për vot, ama për vot. Po edhe ata din që ka çere që kanë shantazhe. Mu qu ti me lejon. E me sa djalin e me? Jo bre vlla. Çaj tipi që ka. Jo, zotni kur një jetë që kom pa ata njerëz. Kur një jetë. Ngam, mu qu ti me lejon me thon Sriti. A zoni jam. A letra jam. A jam unë aty kur t'jam marrë të folën për shantazh. Qohen dy njerëz atje, flasin njëri me tjetrin për motive si gjë. Njërin deputet. Njërin me tjetrin, po çu. Jo, se do të pak më ndryshe për shkak se është një deputet tip ai sa ka deputet hiç kur apo kjo. Ai ata ka mod, nëse më shumë mëngjes me pi kafe, ku më shufat me limës. Ç'është ka mod 2008-2009 te debli, 2010-2010. Ç'është ka ku atëherë ka metra që kërë lek asaj kohë. Për të i ke fajsu presidentin Thaçin, ma vonë. Si orkestrus i sulmeve ndaj teje. Po, absolutisht, ato që këtu apo politikisht me trënu. Po ti e di 2 metra më në 14 zikomi në parlament. Po. Edhe që ke bot, rrita nisme se për nga dikun, hajta qesë më pak se jem boja 6 muaj sa full kur gjë për ta, diçka do të me bo. Ngani, këto po unë nuk shkon ashtu. Shantazhum janë ish ministra dhe ish kryetar që janë gjyq. Edhe të partive opozitare. Që ata janë shantazhum që pikët. Edhe ka për detyrë presin e Facebookat, edhe deklaratët që duhet me folë ma bot duhet me folë se ja që diçka. Shantazhum ka fatkesisht edhe ish ministra, edhe deputet, edhe kryetar komunë, edhe kryetar komunë është, cilët nuk dhe me pasaj, që këshin deklarata. Që është shantazhu? Për shka më shantazhu? A kemë sa në seancë? Kush është ai që shantazhon Kosovën?
Zoti tha që ka... Jo, unë nuk e di. Ja, qëre, kush e ha shantazhen, ja po aftarin, ja të gjyqit do të më marë. Prokurori, edhe prokurorit po i thamë, prokuroris, o ti prokurori, unë me të kritiku ty të si më nalë gojen. Unë kur menaj që prokurori lek Lëmezi, ose kur të që tjetë, edhe menaj që është keq. Por kujtes, mësë më përzi proces drejtësis, por nëse shë, sukur që i pa më atë natë, me fjallën e menimin tënë, po me kësi për palavra, po të qesë ashtë në dishka, e me media, e me shku prokurori. Ta shtë për a lullon të Lëmezja? Po të po thënë që ka dalë prej policisë. Prej policisë, kjo video. Po dhe po dhe këtë policisë. Si provat të policisë. Po këto është 100 herë ban vaki, lënë alo pa koptin dorë, ta ka polici këtë media në dorë, po jeni në media vetë. Alo pa mor, media çat punë ka. Shantazh. Keq që të 15 vjet kum vujt, pas më ndar kush gojen, jo, edhe me marr vendime çysh besoj. Mund me kon gabume, po çysh besoj vet. Mos harani, njerëz shantazhu, keni ata që kanë 5 fytyra. Pra dite e shajnë, mas ditit ata e ke qitë fitilin atë ule pak. Vlanin e dinni, berat. Nëse dikush ka qenë korrekt me rrveshët, vlanin i më ka unë. Dhe në fund. Edhe ku ka Zoti Mustafa, edhe ku largu Zoti Mustafa. Nëse dikush ka dashur opozitë bashkume, dhe në fund kemi qëndruar na, e di kush ka prish opozitën e bashkume. Edhe kur si kom përdor, kur marrëdhënie më kujdesshëm komunikimin me secilën, sepse më besoj që duhet me ru komunikimin njerëzor. Edhe sot, kjo sot thjesht nuk është nerë me kanë, nuk kanë fort e lavdume, asë e nërume, kjo që ka ndodhë me këto, me delegacion. Po një mi gatë që me sakrifiku vetën në partinë, në qofë si ka shërbim me poqat unitet. Unë që me qëtë parimi më nisë, a është i gabum taktikisht, mundet me qenë. Nuk kam dilem. Unë e mëj me thonë esër fatë me limaj, ti e bone një përpjekje konkrete, e ju që ti mu struk, e me sha, ose me thonë i zbantë kështu, e morë studio, e me shqit men, ku është me marë përgjësi tonë. Deputeti Parlamentit Kosovës den para qytetarëve dhe të bëjmë na votë me mbrojt interesat e venit. Interesat e venit, apo, qysh mbrojnë ato? Me mos veprem? Ka e mbrojnë me mos veprem. Kur kërkuat do të veprem. Sa të më bo Hashim dhoqë që a dalë që atje, presidenti venit do të ashti, ku Hashimi? Oshtë Hashimi të zbanë, ose ke puna me Hashimin, atë të apojnë delegacionin tonë, qeverisë e Parlamentit, vetë keni votu. Vetë keni votu. Që ka ndodhë nëse vjen të opcionin ndarjes Kosovës? Je pa një pikë vëllë? S'ndodhë, pikë. Asë banë më qitë në opcion, më për të shkutu këtu. S'ndodhë ndarja Kosovës. Po zoti Lima. Më interesoj që ka vendim i Astritit edhe liberatit për ato që ka tha për shkak se jemi nga fundi i emisionit. Ato që mundua zoti Lima të thotë për se po shkon, pra u bë pjesë e këtij delegacionit për me amortizu ose me marrë frenat në dorë të bisedime me Serbi dhe mi parandalu ato që zoti Lima e cilësoj si autonomia në Kosovës. A ju duke i besueshëm fakt ky verzion i zotit Limaj? Verzioni i zotit Limaj nuk pja heki besueshmërinë e qëllimit zotit Limaj për me marrë përsipër procesin. Por, ose edhe tjerëve, madje ashtë opozitës, por a ka më mujt me udhëheq ky proces i dialogut në mënyrën që shë konceptu? Pa qenë presidenti figura kyqe, këto do më thonë jemi bindët që nuk është e mundshme. Do më thonë nuk është e mundshme. A mundet presidenti më kontrolu, më mbikëqyr, ku vendi mi arzu, marrëveshjet, ato po. S'ka gare. Hish një gare mes presidenti i delegacionit shtetëror. S'ka gare. Zoti Limaj, do më thonë, dhe para 5 minuta më në tha, që si pas ti, ose kë, dhe me gjatë dhe kërministri edhe Kadri Veseli edhe tjertë, zyrtarisht, nuk po dikan që presidenti është duke bisedu për që ato që pedim një gjithë. Pra, ta shtu është pak ma shqetsu se punë. Jo, nuk e di. A është në nëshmim kë? As ju se dini. Mos informimi. Jo, as ju se dini. Po, na nuk e dim se... Ason as ju se dim. Na e dim qka po dihet. Na muna me suppozu, po, ja, na konkretisht tim. Po veç, a është në nëshmimi ju, ndaj jush, në qëpë se presidenti, ose bohën, ka asi mendime, dhe nuk ju të regon partnerat koalicionit. Jo, nështë s'ka heq. S'ka marrë zyrtare. Pa kaj, onë zyrtare s'pë thëmë që ka linë komunikimit edhe pedim për shka po bisedon. Do më ju nuk e dini. Ju nuk e dini. Ju vasëft jo zyrtarisht për ju drego i ka. Qëre, ne jemi të folë për të jaj a di për çka po bisedohet. Presidentit ka dhumë që po thetë. Nëse ti menen për diçka tjetër që mund e pa... Për 30 ka thonë që po bisedohet. Njerë ka thonë korrigjim, dikur pas korrigjim së mo. Ne maraj të shkoj me këshyrëm? Hajde shkoj me këshyrëm?
Mos thoj, Halo, si jem të qara pi. nuk kemi dy gara, nuk kemi garë të le kush. Na jemi të dy. Delegacioni i qeverisë Kosovës, presidenti nga funksioni. Nuk ka këtu kush. Ata bota, ata njerëz e dinë porosin. Na duhet qysh me koordinu aktivitetet edhe me mbrojtje të vend. Në qoftë se presidenti i Kosovës dhe që ky delegacion është i gatshëm të me mbrojtë kushtetutën, mos më hinqë Susana, ne jemi në rregull. Në qoftë se nga delegacioni, nga këto, mund të ketë mos përputhje, mos pajtime, ato kanë mos shfaqe. Në qoftë se është e qartë, në qoftë se dikush është për ndarje, dhe dikush është për autonomi, dhe dikush është për ndarje, ato kanë mos Për shfaqe. shka e ju, zoti Limaj? Unë jam Se thot autonomijari ju, autonomi ju. Që është dhe me rrujt status quo? Rrujtje, s'ka status quo, rrujtje e integritetit territorial të Republikës Kosovës. Pik. Kjo është nisja. Unë du me ndëgju për Serbisë, që shumë ndjemu Serbia, çfarë propozimi ka? Mas pare. Zoti Limaj ju ka thonë një Serbia japi fond. Unë du me dëgju Serbia, Bashkimi Evropian aty më thonë, duhet me dialogu Serbia njoja reciproke antarësimin në OKB. Unë e di çka du. Du njoja ndërkombëtare, du antarësim në OKB, këto detyrat e mia për me di çka duan si përfaqësues i yti. Ju keni qenë Bruxelles. Çka thot Serbia? Keni qenë Edhe Bruxelles. Serbia vjen më thotë, "Qere për me ti bonë ty që kjo propozimi jam." Pa pas çat propozim, unë s'foli për Serbinë. A keni qenë Bruxelles Bagje? Atë vit tregoj çfarë për Serbia. A keni qenë Bruxelles Bagje? Hajde s'po im për çka keni qenë. A kam pas pjesëtar delegacionit takime jashtë azyreve BE-s edhe me pjesëtar State Departamentit. Çfarë ju kanë thonë që kanë folur me ta? Kanë ndaj ty që kanë thonë. Po ty po të vetë Jo, po çfarë? vëdi që po të kanë ndaj kur që s'kanë të katë. A dikur që konkretisht. Kur që s'kanë thonë, nëse të kanë thonë dikush ma tepër, s'kanë. Po s'ka Nuk du me thonë shpërdor, nuk du me shpërdor takimin. Ka thonë duhet marrëveshje me ba, një marrëveshje e cila që në Kosovën drejt OKB-s, edhe njojës, po në zotni, na nuk i kemi ala, ende nuk e dim që po të Serbia. Në situata orë që ose neve për në rajnë krejt. Asë, qka të do Serbia? Ka zonë kush, në mënej që kjo që ju ka zonë juve kërkush që është me e vërtet. Aki ti një dokument... Qa po do Serbia në bedi? O, ka një dokument... Qeta i shtatore qëtë Vučići ishtë ashtë duke, që sa ka shty? Jo, zotni, Vučići nuk ka të asë të ljohë, ka thonë që është në prell, ka thonë që Po, është ka shtynë, është e vërtet. A, zotni, beli thash imi ti ma i meqen po fletë, nësë po flasë, që është të jaboni. Ngëm. Se qërët, një me këtë po më bo Hashimi, se po nuk të pytja Ne të dojmë një propozim konkret me qka Serbia e një Kosovën. Aja thëtë, me damin e Kosovës. Aja mu me thonë? Vetë që ky fakt për mua është shqetësues Cili? që na, me thonë Serbisë, çka do të më bëna më na njofti. Jo, gabim e kisë, jam të thashtë, jo që do të më Okej, cilat janë kushtet tuaja për më na njofti? Jo bre berat, po në... Pse na duhet më konë Jo bre problem, jo. Jo bre berat. Na jena të shku, na jena të kthy hapa prapa. Jo bre berat. Na kena një asociacion që duhet me kalu, Cili? asociacionin me vërejtjet e gjykatës kushtetuese. Me kompetenca ekzekutive. Me vërejtjet e gjykatës kushtetuese, po. Qartë. Absolutisht. Me vrejtjet. Me vërejtjet. Qartë. Me vërejtjet e gjykatës 100%. kushtetuese. Kana me kryu ato. Tjetër send me Serbi. Na s'kem punë me ta. Po. Absolut. Po, çka kena më punë na? Po, që? Se fakti Jo, është pak jo, me ta me përsim ti fol. Si ta qelum na temën? Kallëzoj çka do të më bën na për me marr njohjen e juaj, ajo prish komplet Jo, balancë. për me marrë një. Unë jam falë se nështë për me, se kemi i full shumë, shqyqab. Ju thatë që keni me visu me Serbi. Po. Unë e kam me full për pensione, për gjdo për këto. Që kuj e na. Po. Po Serbi, unë s'foli për Serbia. Serbia thëtë jonë për shtu s'du me full. Për çka do me full për shtu? Po s'du me full për shtu? Unë thash fillim thash. Qëre, problemi kryesor është me bom me pranu me full. Po pra. Si pranuve me full? Që kjo është E tash problemi i dytë kryesor është që dikush o ka pranuar me ka fol. dar. Unë jam të thonë zyrtarës ke. Nëse shohim diçka. Në Kosovë po din që është. Berat, nëse shohim diçka që s'ban me fol. Si të shë? Që s'ban me fol, mshile teba, sin me fol. Na nuk kemi asnjë propozim berat, na kemi, na dim çfarë ta qiqi, që mos bëmi kështu kot, na dim çfarë ta qiqi. Na dim ka fjalë Vučići çfarë po gjun. Na dim çfarë Volini. Që po thënë Gjerman, pro. Për dit ka një përfaqësues jo zyrtar i shtetit Gjerman, pe çut ka i tekst do çevella për Po, këtë pe punë. shumë edhe ata. Apo kupton? Kundër ndomjes. Jo, ajo ka shumë të nani mu, po, ka dalë që po. Po do të thonë, Kanë mojë ti vetë. fol më veç në. Ai, ne Në tjetër kemi deklarat pulltore. Ama ne jemi nga me ata ne jemi ty po qendrimet e qeverive caktuar përveç Britaninë e kemi, Gjermaninë e kemi. Jemi ty po qendrime, jemi ty marr mesazhet e qendrimeve të vendeve të ndryshme. Po veç mos thoni se s'e dim çka po bën. Jo, përsëri po kthehemi ngëm, Si ti thes po dim çka po bën. Unë nuk ka, a fal bre djem pas për platformë tonë që duhet me bën parlament. Duhet me bë? Apo, Serbia s'ka platformë. Nuk ka një projekt formal që ja drejton Kosovës. Nuk ka.
Nuk besoj që na do të me prit për servisë. Qeveria Atëherë pas s'kem shaluar me... Atëherë s'kem shaluar me... Atëherë rrim shpitun. Jo, qasja jam. Nëse neve na thirr, një Mogherini si Mogherini tjetër. S'ka nevojë me shpalas Platformën e... Po mas jemi në kamera dhe pithojna, kjo një projekt i nxitimit i Mogherinit, e cila po synon me përfundu këtë çështje. Në znash. Po, në çmim, e na çmim u bashkangjitë dhe dy lider të rajonit. Pra, që të është këtë problemi jem me këtë proces është hallakoma është ka bërë se aja kryen mandatin maj. Nuk më shqetëson kjo. Pas mu së më shqetëson. A di pse? Mirë po, Nuk më shqetëson kjo, se vendi jem kam vendos. e qartë. Po, kam vendos vendi jem. Unë shqetësona kur him dialog, him një 7-8 vete, kena marrë mandatin e vendit edhe rasëm që ato që tha Asriti, që është shqetësim. Ku na shkon në Vjenë, në Berat. Në Vjenë, i na shkon me doparimi, kujtohet ku kontakt. Që ndarja ka qenë e parimi parë, jo ndarje, jo bashkim me një shtet tjetër. Drejt, jo këthim gjendit natën nënësh. Po, këto e në Po, tri më parimi. na shkon në Vjenë, Serbia ka qitën, delegacioni serbe ka thonë autonomia zgjeru. Që to kështë të thashtë e propozimi parës. Ka qenë projekt shtetore i Sandra, që kanë kjo vëqiqe? Ivic Rashic. Që është Sandra ka jetë. A orë në ka thonë, atër në ka thonë projektin zyrtar. Serbia, është e gashme që të mullë me bisedu me ofru që kjo projekti ju në zyrtar, propozimi. Autonomia zgjeruar, as pavarësi, as autonomi, e theshtë. Edhe na këna marrë, këna shqyri, këna falenderit shumë. Kosova i ka kalu këto, për shumë dhe i pavarësisë. Që kjo mund më ndodhë dhe nese se ti së në lornë, Serbia me thonë në propozim. Jo, për metodin jam të folë. Kena Gjermaninë që s'tele jam që ta. Jo, këta. Nëse shkojmë në Bruxelles, edhe po kërkojmë një, kemi nevojë për një e bera, na kemi nevojë për një e. Bruxelles i thotë du të marrë në dialog. Po thotë Bruxelles, po thotë. Unë si tham, një ditë e ke thonë shumë mirë, as Amerikës, as Bruxelles kur, jo si the. Jo, pra, dialog që një thonë, na shtëpisë bardhë jemi kundër dialog. Jo, na veç mbështesim qëndrimin në Gjermani kundër ndodhjes. Jo, na shumë interesin tonë. Na vetëm me mbështet qëndrimin në Gjermani. Na mbështesim qëndrimin në vendin e këtij populli. E që kërkojmë nga më shtatë me na mbështet. Absolutisht. Po, e tash. Po nëse na thirrën zyre, edhe thonë që ky është një propozim Serbia. Shikoni, ne them faleminderit shumë, s'është për neve. Jo, s'është për neve. Ose po ka interesant, varet. Nështë zoti thotë që pranon. E pa tash para gjikon, nështë mushët me Qa, në fakt mund dhe pranon shka tënë se së në implementon, po... Nështë dhone pranoj... Jo, ma e the... Ati i vynë grupi që ja përka implementimin, që aty është problemi se... Nëse ka mbështetjen e ndërkombëtarëve, si që ka pasur më herë, i kanë bërë... Ta vjen të dashme. Aja mishte me, aja që ka përta më është koha serioze, mira mu bashku, mira mu afru, edhe me pas një adres, me pas një delegacion, me afru qëndrimet, me fu që është në shtrat, mos me lanë spekulimet me terrorizu masën, edhe tjetra, këtë proces, dhe jemi orë dhe këto me bindje, Leo, me krejt bindjen, me bindje për mi shërbi vendit. Kjo është si shërben nismës as Fatmirit. Unë, thash, 4 vjetë kemi banë, ato koalicion kemi banë një farë ure e bashkëpunimit. Vetëm po një urë, hajde shala mas probime me ikë që ty në deklarata pa lidhe se mund e marrë një citata kritike. Apeli jam o kush delet a me leta drejton nga opozita, më shtetin e fuqishme ka tonë, veç hajde ta bojnë. Edhe të rrimë Prishtinë. Rrimë Prishtinë, bre? Bojmë delegacion. Kosova ka delegacion. Kush do me bisedu për Kosovë? Qëna me selami këshim atë letër. S'na pëlqen ikum. Po, diçka na duhet me banë. Kështë që, ku është? Qysh me ka okej, edhe a duhet me shty, a duhet me shangu, në 1 milion gjëra që duhet me Si shangu. hapi parë, a do të votoni nesër rezolutën e opozitës? Është paralenu një seancë për orën? Ne kemi thonë që 58 e kanë, edhe na i qojmë e votat, pse jo rezoluta, pili ka edhe do elemente mund e me shtim, pse jo. Okej. Jemi në fund të limaj... Po, ama, gëni, do të opozita me dinë. Qëre sot, ato që dëshmija se na nuk jemi, nëse dikush, sot për asë që tha opozitës, sot deputetet e nisëm i konë që t'jem rana. Dje deputetet opozitës qenarë. Me shku me kësi fajnate, nëse dikush sa duhet me shku sot opozitës, atja duhet me shku nismë. Në deputetet se ka pas kretarin e tyre. Por ne nuk u dhishme nga këtu i natë, përse ne besojmë. Ne besojmë që duhet me kalu këtu për interes më të madh. Unë sot, na sot e jemi shku, për shkak se besoj që është një interes për vendin tonë. Po jo, po më pasnin se këta, serdhen këta dje, se më pasor dje opozita, shkon ndryshe situata, serdhen dje dhe na s'përshkojmë. Kjo është mja po qepin të fuqiqit. Pat pozicion opozita, pat pozicion opozita, po është besën qysh me shku në mërbarë, edhe qysh me zgjitë të problem. Ta ne, Allah ka vetë presidenti.
Po në malë që ti që presidenti, ta bën Albaj, ta bën këtu të me këdije, në njëse ta bën me diku tjetër. Pat opozita. Po të veç është... Kua është me ne që gjithë dhe me na... E pandershme, mi thonë opozitës që ka përgjithësi për ndomje. Jo, bre, mos e vëni ne dyshim qëllimet e mira se ka pak zona. Besoni, ka shumë kalkulime politike. Ama nuk i duhet një parti të vogël si unë me hime kalkulime politike në këto tema të mëdha. Një parti të vogël si ti. Jo, parti të vogël, në veç që ti më qysh. Një politikani një përvojë gjatë. Përbes një parti të vogël, si qysh jemi na, kërë në qysh atë, balla ka dalë. E qartë. Po ngam, kam besu, kam rrut një komunikim me gjitha forcat politike, kam besu dhe jam i bindur që është rruga më bë bashkë me shërby vendit. Fakt. Kam marrë që të barë, këto qekiqa, ose këto zhurmë, derisa dhe nëse edhe me keq interpretuar dhe me sikur që falem para të farë shantazha, vetëm për një qëllim. E janë të bëhemi bashkë, ndërtojmë diçka. Mos e vini në dyshim qëllim mirë atë njerëzve, se ka pak në Kosovë. Ka pak edhe në parlament Kosovës me qëllim mirë. Bashkë s'ka kuler, ka pak edhe në parlament. Ka pak edhe në opozitë dhe në pozitë. Qëllimi është me bë mirë. Tash, unë një hapë, ky bën pak më mirë, ai tjetri më mirë, të bëhemi bashkë. Jo me cilë me bën se edhe ngani, që njeri parë që fletë për shantazhe, ajo shantazhia. Ajo në shantazhe e prana. Gjithë më kjo rregull. Nuk është mirë, unë i ruj, unë i s'flas me njerëz, po ne nuk jemi këtu jetojmë. Ne dim në parlament Kosovës ku shantazhohet. E ku shitet jashtë, e ku shitet mrena. E që është i shiten i bleme, e me një telefone. Ne ka ndodhe në pozitë ku jemi ka. Ne e dim, edhe të partia mo, edhe të partia vogël, edhe të partia tjetër që ka bo. E qartë, po në kryt këtëne, ju keni përmen vetë. Po, edhe opozita. Edhe opozita e din këtë punë që në raport, unë këtu, unë e pa besu nuk shkoj. Fatmir, e ke thonë, na ty gjykojmë në bazë të fjallëve tuja. Për besë qështu? Jo, okej. Unë e kam të gjyku në bazë të thirrjes tonë për konsensus. Për sëri për kërkoj. Jo me kërku. Unë ty kam të gjyku si gazetar që ti, kur jenë kry delegacionit, ose i dytin delegacion, me ty më konë edhe partit opozitare. Nëse jo gjitha s'paku 2-3 partit opozitare. Krejt pjesa tjetër është demagogji dhe retorik, na i lutëm për serdhen, nuk mjaftën. Jo për beratën të komplon të shmi, të galume që për një me, pojmë përpjekim me bo bashkë, edhe sonë të patam që për sonë të patam nuk kanë dobe për 7 vjetë që tu, sonë të patam, atë të rrëdhe ishte kushti, dhe vitë bëmi bashkë. A ka nevojë mes me koni? Nëse ka dikush në etelash, për ty në që s'jam heqë. Po, këto mesazhe nuk bëhen përmes televizionit. Jo, po bisedojmë. E qartë, se ky vullnet është fantastik. Unë njeva obligim, ma bone ti pyetje po tonë. Përpjekja, angazhimi jam permanent me ndërtu kod se zos. Na shpresojmë që Isa Mustafa ka shikon këtë intervistë, edhe po besojmë që raportet e juja ruhen. Jo, pa dyshim, ai me një bindet e mia, kemi biseduar me orë të tëra, ai kompletin, po na jemi tash në politikë burr. Ama do të kuptoj që jemi pozitë në kanë lehta këtu. Se përbes, mendon që është letë për nismë se që ka qenë në parlamenta? Ne jemi koalicion qeverisë. Po, aja, rezoluta nuk është kërgjo kontradiktorë. Jo, jam të folë, nuk e ka voton kërgjo kriminalin atë rezolutë. Jo, vishë pa të më të kazu pavarësie në një partije politike, edhe kërë je koalicion për parime hecë. Absolutisht, aja rezolutë nuk është kundër kërkujna. Jo, breson është. Rezolutë është Po, me përmena njerë li kushtetutën. Ani? Jo, sa ma fuqishme si kushtetuta burë. Po ne e bërë. Pa e është, ama gam. Po më në përshtat se kuptem se se votuj. Ju si opinion, Leo, ju keni për të ty me do që ka është pak këtu elektorale dhe që ka për me për venin. Mësa bëni krejt elektorale për venin. Sot e ki pas hapsinën kryesore. Që kërë rezoluta është elektorale. Berat, rezoluta është elektorale. Së është elektorale. Unë mendoj që rezoluta është mesazhi qartë për presidentin Thaçi. Ja, mesazhi. Nëse kishin votuar 75 vota shqiptar. Përbes jo. Mesazhi. 75 vota. Që ka pengu presidentin Thaçi i cili u nxit. Jo, mesazhi, nëse do opozita me dha, do të më shku me bën delegacionin shtetëror tap kryesuesi me lot opozitës. Më shkon takim me presidentin Thaçi në bashkë? Po shka marr takim me Se presidentin unë me presidentin Thaçi me bë delegacionin. Po që opozita ka zgjedh presidentin Thaçi president. Qartë, aja e kanë marrë presidencinë ata për këtë. Edhe po besoj që bëni pyetje opozitës. Çka nëse dilni ju shumicë? A bënim hipotetike. Kryeministri ka më qenë Lidhës Demokratike të Kosovës. Po. S'është më sigurisht. Në qartë. A shkon me hashimin në bisedim? Po tash mirë është mi pyet me pas çtu, po unë besoj që prapë insistoj që me pas një ekip të unitetit pa A do më thonë? Jo, çish bëra në. Ndrohet format për bisedimeve, siç ka qenë herë kur zoti Thaçi ka qenë kryeminist. Ne ka më shku kryeministri Kosovës. Ai ç'është ka më thonë?
Po, jemi institucion, Kryeministri u thejt bisedime. Po qatë minutë që t'hy presidenti, protokolli e presidenti, bashka me shku. Në më me ka në delegacion. Më më tha opozit, nëse si opozit, më më thirë. Okej. Presidenti o presidentani, mos u merre me presidentin. Hajde ta bëjmë delegacionin shtetëror në parlament. Ka më fuqi, kemi vota. Para 3 vjetë s'ka pas mundësi më bë. Se ka vish 30 vota. 80 vota kompozit, ka shkatru, sen s'ki mujtë me bë. Sot i ka 57 vota, mesazh më të madh botës. Nuk ka sikur kjo. Kjo me letër nesër jemi të qumë mesazh mjekull votuesve. Votuesve, kush me merr një vot më tepër. Rezoluta është për votues. Votimi për delegacion shtetëror të konsensus është për shtetin. Unë mendoj që vota ishte mesazh i qartë për ata që po provojnë ndo Kosovën. Jo, preseson e ndar. Me mbështet edhe ju në ndar. Os më në ndar. Kur? Os më përbes. Jemi ka përsëritur zoti Limaj. Interesi i vendit tonë delegacioni shtetëror më votu. Edhe ju keni obligim Zoti Limaj, delegacionin shtetëror me bë ekipitetin me opozitën. Edhe ju më na animu, edhe ju më na animu Absolutisht. me shkuën që të frimë me ndërtuni policët përbashkët. Zoti Limaj, një orë gjysmë kemi diskutuar në fakt për këto. Një çështje, një pyetje jashtë kësaj, shumë pak e rëndësishme natyrisht. Pse u shkarku ministri i juaj Bajram Hasani? Është liru nga detyra. Është liru nga detyra ta këçi. Ma një kur i ndodhi, se kur është pallon do që është një ministra. Një serim të zyrës kryeministrit, nuk më po një serim t'juin pse u shkarku. Është një politika të mëshme. Janë politika të mëshme të partisë. Ne bëjmë televizje, partia është e re, do të shumë ku jo. Po haxhi shala ministri. Jo, jo. Mo do kishë lexova diku. Jo, është Arbresha Krasniqi, zëvendës ministri është detyrë. Kush do të jetë ministër? Vendosin strukturat e partisë. Faleminderit. Okej. Ju falenderoj. Faleminderit shumë. Edhe ju falenderoj që më dhat kësoj kom folën më shumë se pranë do të keni folën më shumë. Po të rajnë e ke pas. Nera të rrit. Faleminderit shumë. Shikues në Rum, natyrisht zoti Limaj ka folë sonte shumë më shumë se sa analist. Berati, Astriti kanë folë në të tjera. Do të flasim prapë bashkë. Bashkë shihemi nesër mbrëmë. Natën e mirë.